Mirëmëngjesi të nderuar televizionistë dhe mirë se keni ardhur në Radio Televizionin Shqiptar. Siç do të vi tjetër, jemi takuar dhe në këtë ditë të sotme, do qëndrojmë së bashku deri në orën 9:00. Ndaj ju ftojmë të qëndroni në ekranin e Radio Televizionit Shqiptar. Do të nisim programin si çdo ditë tjetër me ngjarjet historike, më pas në parashikimin e motit, lojën tonë telefonike, por gjithashtu do të kemi dhe shumë ftuar interesant. La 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 Mirëmëngjes gjithëve dhe mirë se keni ardhur. Jemi në këtë ditë të bukur të re për të juar sigurisht me programin ton për të marrë energjinë e duhur pozitive që në mëngjes, ato elementë që janë të nevojshëm patjetër duke nisur që nga informacioni kryesor për sa i përket parashikimit të modit, trafikut, horoskopit, diskutime në studio, do të kemi parasysh diçka. 17 marsi është pranë. E padyshim të japim sa këshilla informacione ku të referoheni, ku të drejtoheni për të marrë lule, dhurata, gjithçka tjetër, por edhe të ftuar interesant sot në studio. Ju e dini, vetëm në Mirëmëngjes Shqipëri. E faleminderit gjithë që na ndiqni çdo ditë. Okej, të hënë të prendës se shumë diel, keni punë tuaj edhe ju. Siç e do tradita, ne shkojmë njëherë. Sigla dhe ngjarjet historike. La. Mirë. Do të shkojmë. Interesante DJ on sot. 6 mars. Ku jemi? Çfarë ka ndodhur gjatë kësaj dite të sotme? Në vitet e mëparshme ne i referohemi gjithmonë në datës 6 mars, pra sikurse jemi sot, por vitet janë të shumta dhe të shohim ngjarjet të cilat kanë marrë më së tepër mi vëmendje. Jo vetëm vitet e fundit, por edhe më herët. Grafika na ndihmon në këtë moment, pasi regjia ka përgatitur së bashku me kolegët tan tre ngjarje historike si çdo ditë. Shohim sot në ngjarjen e parë ku i referohet. Përpara se të kalojmë tek ngjarjet historike, okay, shkojmë. 6 mars 1967, vajza e Stalinit, Svetlana Alilueva, e thash, kërkoi strehim politik në ambasadën e SBA-s në Indi. Pasi gjetur formën më të mirë për të shpëtuar nga gjithë ato cilat ka krime, le themi, ose ngjarje horrore makabre të zhvilluara më herët nga babai i saj, nga Stalini, në periudhën në cilën ka mbizotruar dhe ka udhëhequr vendin, megjithatë, ishte viti 1967. 6 mars, Svetlana Alilueva. Okej, mund të themi që deri në këtë pikë mund ta themi emrin, më shumë se themi dot. Okej, kolege. Do shkojmë në ngjarja e dytë historike dhe besoj data 6 mars është një datë që paktën për mua kujtohet gjithë jetën edhe fakti që jemi njerëz edhe emocionet i kemi forta, i kemi si ju, si ti që po më ndjek në këtë momente. Dhe data 6 mars është një datë shumë e shënuar në jetën time, jo historike, nuk mund të them historike, por mund të them që një tragjedi e vërtet, pikërisht me datën 6 mars, të vitit 2021, në orën 6 të mëngjesit, unë kam humbur babin, në një aksident tragjik që sot do kërkoj ndjes në rast se nuk jam në formën e duhur, për të ajo bona që një mësuar duke parë, me gjithat jam e sigur që vetëm e gjë që i ma do donë dhe njëtë është të më shikon të lumtur, të qeshur, edhe duke bërë këtë program në formën më të mirë të mundshme. Kështu që ja lë kolegu të nisme ngjarjet historike. Ke shkëlqyer gjatë gjithë kohës, kështu që 100% e sigurt që është krenar për ty, po duhet të kesh energjinë pozitive sot që ta avijojmë sigurisht për të qëndruar gjithmonë. Pra atyre që na ndjekin çdo ditë, mirë, shkojmë njëherë tek ngjarja numër 2, shohim çfarë ka përgatitur regjia dhe kolegët tan pikërisht në këtë ditë, cila shënon 6 mars 1992 në Mostar ndodhi konflikti i parë i armatosur mes serbëve, kroatëve dhe boshnjakëve. Është fakt një konflikt ku patyshim ka marrë vëmendje maksimale për shkak të asaj çka ka ndodhur. Është 6 mars 1992. Mostari patyshim ka qenë marrë vëmendje të jashtëzakonshme më pas nga mediat, nga ato problematikë që ka ndodhur aty, sigurisht të konflikt jo i vogël, ku padyshim armët kanë qenë ato të cilat kanë bizotruar dhe bëhet fjalë për në raport me serbët, kroatët,
dhe boshnjakët, dhe padyshim që ka shënuar një ngjarje historike, ku ne e kujtojmë sot, nuk është një ngjarje e bukur që duhet kujtuar, po padyshim kolegët i referohen ngjarjeve historike, kështu që e kujtojmë edhe në këtë datë, 6 mars 1992, të cilin nuk e kujtojmë më. Do ta bëjmë pakt të mos arrisjedhim më në vëmendjen tonë. Shkojmë ke ngjarja numër 3. Iki me njerë. Cila është ajo grafik? Në 6 mars 2008. Në fakt, dita sot në është kjo datë, nësa duke nuk është shumë e favorshme, në liqenin e Farkës, ndodhi një tragedi ku humbën jetën 16 persona, ku pa dyshim në atë vit, por në çdo kohë të mundshme, është tragedi e cila dhëm shumë, vret shumë, janë 16 persona, kryesisht ishin pjestar të një fisi, ku gjatë mbrëmjes kishin festuar në njërin krah të bregut, e teksa kalonin me varkë, në krahun tjetër, për shkak të mbingarkesës, varka u fundos edhe 16 persona fatkeqësisht humbën jetën, ndërsa fatmirësisht nga kjo tragjedi kanë shpëtuar 4 persona të tjerë, por ngjarje e cila nuk mund të harrohet lehtë e ndodhur në kryeqytet. E mbyllim kapitullin e kalendarit historik pikërisht në këtë çast, sepse është koha. Do shkojmë në këtë moment të shohim se si do të jetë parashikimi i motit për ditën e sotme dhe vjen gjithmonë ajo, e cila vjen gjithmonë në këtë orar. Vjen rezerta e motit për të na treguar sot në rast se do të kemi rreshtje shiu apo do të kemi një ditë të qetë. Sigla dhe rezerta. Pakës diell o rezerta. Në fakt dot ne do ta e kemi diellin brenda vetes sa, sepse edhe si thosh bona pak e trazuar, Marsi i trazuar, po edhe moti është pak i trazuar. Në fakt Marsi unë bashkoj me dimrin e bonus, por do të kemi s'ka problem, do kemi rreshtje shiu, pak gri, mot le ne quajmë çik depresiv. Po gjithsesi do jetë premtja me diell. Do jetë premtja në diell, por ne do kemi diell në studio. Në studio do kemi ne kemi patur gjithmonë diellin në studio. Absolutisht. Gjithmonë. Dhe çdo ditë. Po, dhe sigurisht edhe ju me tre emision keni shumë gjëra interesante, siç e thatë pak më parë, ja edhe këto dy ditë të rëndësishme, data 7 edhe 8 mars. Kështu që po përgatiteni dhe sigurisht do keni gjëra të rëndësishme, por edhe pjesa e motit ja ajo që vlen të them është çadrën ata që na dëgjojnë do t'i them detajet që na pret me vete. Me vete do të jetë një aksesor i rëndësishëm. Ndjekim edhe detajet dhe për të gjithë teleshikuesit që tashmë janë pranë ekranit të televizionit publik shqiptar në kanalin e parë për të informuar çfarë na pret në orët në vijim dhe çfarë do të na sjell për 24 orët e ardhshme duke bërë dhe një analizë të situatës së kontinentit të vjetër evropian dhe tashmë është rikthyer le të themi dimri në një pjesë të mirë të Europës qendrore, rrymat ajrore të paqëndrueshme nga pjesa atlantiku të ftohta dhe kjo zona e zgjeruar e presionit ulët atmosferik vijon të furnizohet nga këto masa ajri duke mbajtur një mot të paqëndrueshëm me rreshtje shiu por edhe rreshtje bore intensive në një pjesë të mirë të Ballkanit, të Verilindor dhe kjo ka sjell dhe rënje të konsiderueshme të temperaturave. Në këtë moment e kemi vranësira dhe një pauzë dhe kthjellime të pakta pranë të mjegullës, por gradualisht pas mëngjesit pra pas orës 8-9, do të kemi vranësira do të shtohen, do të dendësohen dhe do të rikthehen rreshtjet e shiut. Sot sërish do të kemi rreshtje shiu, të cilat do të jenë në formë rrebeshëve dhe të stuhive në zonën perëndimore në Durrës, në kryeqytet, në Shkodër, Lezhë. Pjesa lindore do të jetë me rreshtje më të pakta, por do të mbeten rreshtje bore. Sërish do të rikthehen, pra gjatë mbrëmjes së kemi patur dje një pauzë, por rreshtjet e borës do të rikthehen sërish në verilindje, juglindje deri në mesditë, deri në lartësi do të zbres bora. Dhe lartësi 800-1000 metra mbi nivelin e detit. Pra, çadra do të na duhet me vete. Temperaturat në mëngjes janë regjistruar në të gjitha qytetet tashmë 2 gradë në Peshkopi, deri në 9 gradë në Bregdet, por edhe në mesditë do të ketë rënje të temperaturave. Në zonat malore do t'i kalojë 9-11 gradë deri në 15-16 gradë, parashikohet të mbetet vlera më lart në pjesën perëndimore, pra kemi një masë ajri më e ngrohtë, por për shkak të rreshjeve nuk do t'i kalojë në këto vlera 15-16 gradë. Edhe në Kosovë vjen kjo paqëndrueshmëria, rrymat ajrore më të ftohta dhe të paqëndrueshme kanë prekur edhe Kosovën
në mëngjesi ka qenë me mjegull e vranë sira, po gjatë drekës edhe në Kosovë do të mbetet një mod gri vranët me reshe shiu të përzira edhe me pranit të resheve të borës. Temperaturat në Kosovë mëngjesi a regjistruar 4-7 grad, gjatë drekës do të mbeten, mund të quajmë të larta, 13-15 grad, pasi një mbërthamë e masës ajrore të ngrohtë ka përfshirë Kosovën duke regjistruar 15 grad në Bezdit. Edhe dita e njëjtë, pra nesër data 7 mars, që në orët e para të mëngjesit do të kemi vranësira dhe reshe shiu, të cilat do të në orët e mesditës do të intensifikohen dhe pasdite me intensitet deri në mesatar, pra thuaj se gjatë gjithë ditës së nesër do të jetë një mot gri, pak do të kemi kthjellime do të fillojnë në mbrëmje vonë duke u zgjuar dita e premte, ajo do të jetë do të kemi një pauzë, por edhe nesër reshe shiu në të gjithë territorin e Shqipërisë, por edhe reshet e borës do të mbeten të pranishme, pra kemi këtë dimër në vogël, mund ta shohim në fillimin e kësaj pranvere, pra dhe në javën e parë të këtij marsi, do të kemi këto lloj kushte atmosferike me temperatura të ulta, reshe shiu, por edhe reshe bore, të cilat her pas here do të jenë edhe me intensitet në zonat e thella malore. Temperaturat nesër do të mbeten në të njëjtat nivele, veriu do të mbetet më i ftohtë, nuk do të kalojnë në 10-11 grad, por në pjesa perëndimore 15-16 grad. Pra mos të gënjehemi, veshjet të qëndrojnë në garderob, sepse duket se do të na shoqërojë të paktën deri në 20 mars, do të kemi këtë ajrin e ftohtë dhe këto qendra depresive, rrymat ajrore të ftohta janë prezente në Europë, nuk janë tërhequr. Kemi ende kohë për të parë kur do të na vi ai ngroti. Me sa duket e kemi surprizë dimrin këtë vit i shtrirë në kohë. Mendoj çfarë mund të ndodhë vitin tjetër. Në ritëm. Vitin tjetër nuk e di çfarë do të sillim këtu qendra depresionit. Duket se gjithmonë ndodh kur dimri pati këtë anomalinë, ne themi në jargonin tonë të përditshëm që do ta nxjerr kokën e tij, ai do ta bëj atë aktivitetin e tij sepse doli dimri pa dimër, nuk pati shumë dimër, jo vetëm në vendin tonë, por në një pjesë të mirë të Europës. Dhe këto reshet e borës fakt janë shumë të nevojshme, sepse bora është ajo që është një buri kryesor i energjisë. Mirë, Rezarda, ne të falenderojmë shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë, Rezart. Vazhdim të mbarë, qëndroni me Valbonën dhe Mermalin. Ditë të mbarë. Mirë, tani është momenti që ne të bëmi gati të nisim njëherë me rubrikën e telefonatave për të kuptuar se kush do të jetë telefonuesi i parë që telefonoj gjatë ditës sotme në program ose edhe telefonuesja që të mos më thoni pastaj mos më akuzoni për diskriminim gjinor. 0-22, 25-60, 29 është numri jonë i telefonit për të gjithë të cilët do të telefononi për të bërë pjesë e lojës sonë telefonike. Do të kemi batutën e filmit e cilët do të transmitohet nga regjia jonë, ju do të jepni alternativa tuja për të goditur në shenjë dhe për gjetur titullin e filmit. Ne jemi gati për të luajtur me lojën tonë telefonike, jam e sigur që edhe telefonata e parë kam bëritur pritjen e sotme. Por, si që do të tradita, ikim të këndion. Më prane doja Se shira lumë të ri E në qasë të tash të dua Alo? Alo? Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Mirë se erdët? Ju përshëndit nga Korça, ju marë për të parë dhe mërë. Mirë se erdët. Mirë se ju gjesa. Si keni emrin? Vasilika. Vasilika. Vasilika nga Korça. Ta gëzosh. Ju në ndishtë gjithmonë, apo sot? Ju në ndishtë gjithmonë, po... Nuk e kam kapur do të linjen, jo linjen, po e kam marrë për pak me vonit dhe në shëjzauruar rubrika. Nuk e një pasur mundësi. Tani, shdo të di do fillosh të zjosh pak më herët, që të kesh mundësi. Grim, shpesh në ta. Shdo bësh sot, si do të kalosh ditën, që plani kënë? Po, po që është zinë që të bënë shumë... Monotone me këtë klim Ngrim në mëngjes, pi kafene, rutina e përdiqme Po? Në këtë një farë për i gjari Dhe shumë top Edhe brenda në dhomë Filoj pasoj të bëjt reken, pun të shpisë
kjo është gjendja e... Këtu më qëndro, këtu më qëndro ke dreka. Se e mori vesh i madhe i vogël që unë jam lups. Qa do bësh për drek? Dike dhe bëj... Do bëj bërek me qepi me domate. Ah, s'na bërë. Pasi unë i bëj gjellët... Jo, nuk doa të mure, nuk të kam brëna herë, po... Në berë kam kryuar sa vazo me gjellë të bërë pregatitura gjellë lakrori. Po? Dhe e kam të gatshme, vetëm sa për të zëmbrumi, sa apetit edhe gjellën e kam të pregatitur. Albona da, marrë sa vetë ndorë, so futat e gjella me kopë. Vetëm për gjellën po flasë. E, po, kur bëj fjalë për ushqimin, ne nuk rezistojmë dot, me gjitha të na vjen mirë që jeni një amvis shumë mirë, shikon, i ka të ruajtura gjellën, dhe ndërkohë, sot vetëm do të... Mira, që do amvisë të kryoj këtë gjellë, që mos të arim, që të ashtë në këtë kohë nuk gjenë domate të presto. Të gjeshë domate të jashtë, dhe shtojnë ta, dhe nuk e kanë atë shijin e dur. Po, sigurisht. Ja, do presim dhe cazë, se do vi shumë shpejt sezoni domateve dhe do të knaqemi. Domate, ja, e të vetëm unë, po e frekuentojnë të gjithë dhe saj. E vërtet. Mirë, Rize, më rëdëtonim të dinim gjithashtu, se si e keni raportin ju me filmat shqiptarë, nëse i keni ndjekur? Unë në ka njeri në vend që më shikoj filmat shqiptarë, unë jam njeshi. Pra që pas kemi një lojtare të fortë, sotë. Fantastika. Urdra? Fantastika. Po thonim që pas kemi një lojtare shumë të fortë, pra do na i gjetë këtë batutën. Shikoj, po ta një kam shumë kohë, do në të djemë të shikoj në filmat të uaj, këto ashtë. Po ja, ne provojmë njërë. Na i kam armën linë edhe biku me të në të drejtë. Edhe shikojmë të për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 
shkojmë me batutën e parë? Kur kapedanët edhe kaçakët do të merren me gra dhe fëmijë, nuk do të jenë mas kapedan dhe as kaçak. Kevin, filmi është Hajde, hajde. Jep. Me kapedanin që vreta i pëja. E ke parë disa herë besoj si film. Po. Çfarë këmishe ke veshur sot more Ermal? Faleminderit. Mos e ke bërë çik me dyll këtu apo? Me dyll? Po. I more gjithë me radhë? Jo, jam të e para. Ha, do më thënë Marshi ta paska thënë ty në kufje. Jo, e ma ka thënë me telepati. E kuptova. Si nanaj? Si situata dy dhe ju? Zonj, ajo këmisha që ke veshur sot të shbër pak me dyllë, shikoj e pak. Me dyllë? Po, këmishat me dyllë, po. Urime! Ishte shumë e lehtë, e gjetë e vetë, s'pa dhe nevojë për ndihmë fare. Gjithashtu, ne do ftojmë çdo të premte, Ermal, në orën 20:30? Po, çdo të premte. Çdo të premte në orën 20:30, të ndiqni programin Bëkëri. Prese marzi. E si që po thoja. Si që lam. Po, aty ku e lam, po e nisim. Me qënë se ju kishtë një raport shumë të mirë dhe të pëlqenin dhe filmat shqiptarë dhe keni ndjekur, të ftojmë që gjithë të premte në RTS Shqip të ndishtë një këtë djallin këtu me programin e ti më të ri. Kjo është momenti që fillon të trokitjet. Ku do të keni shumë për të parë dhe për të ndjekur përse i përket filmave shqiptarë. Të falenderojmë shumë për telefonatën, kënaqësi. Falenderoj nga zemra, ditë të mira dhe një ditë të mbarë. Kënaqësi shumë që të patëm sot në program. Të falat gjithëve ndaj nga Korça. Ti themi dhe çfarë ka fituar, se mos mendon që ka fituar faktin të ndjeki ty. Jo, mua po e po, unë jam gjithmonë në paketë.
Por keni fituar të drejtën të shifri në kinema filmin tuaj të preferuar. Me dikë këtë dëshironi ju, një mikesh, partner, çfarë ti doje bardhazemër ose një paketë familjare. Por gjitha, duhet të vini brenda 7 ditëve për ta për ta kapur dhuratën tonë që keni fituar në mënyrë të tillë që të argëtoheni edhe ju në Tiranë. Nëse ju bie rruga gjithmonë, ju më presim dhe e jani edhe merrni dhuratën tuaj. Mirë. Do shkojmë tek një tjetër telefonat, tek një tjetër telefonuaj, si themi mirë mëngjesi, ora këtu moment dëshiron 6:23 minuta, dhe ne urojmë një ditë të bukur sot. Ju bëftë mirë kafja që po pini së bashku me na. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. E po, ti thuash ju bëftë mirë ti qofsh. Pse? Unë se a them dot. Po pse, nuk thuaj po të kështu? Jo, thuat ashtu, okay. Po, ama të bësh kafe për vete, të pishë, mos në cilësh në një kafe? E po tani... Po jo, ta shi zonj, moj zonj, jo pratani, kafe në, ku e keni? Do ta, telefonata e radhës, dëgjova që tha, po e bëjmë për ju. Prit, po e si edhe. Po i them, po i them të lëshikue që tani, të lutem me vëdhe muaj që kafe, nga kjo që po pijë. Dëgjo, lere shtot se i bëndëm kafja, kafe në duau. Mirë më njës, gjithu që sa po e një zgjuar, ndërsa presim telefonatën e radhës, si duket Vasilika për ma linjën gjatë. Emër mbi emër, atje të gjitha po tregon muhabetet. E ç'do bëj sot më gocë, i thot. I thot shipes në regji. Dhe shipe i thot, po. Po të lutem, thot shipes se po më shënim. Se nuk shkëputet dot shipe nga telefonata, sepse nga që i kemi thënë ne mos u shkëput nga telefonata shipe. Vazhdon, vazhdon. Edhe cili është faktori tjetër? Po se kënaqësinë e madhe që marrim ne me telefonuesit në program, gjithë dëshirën e madhe, simpatinë që vjen nga ana e tyre, duan ta marrin dhe stafin në regji. Por e thonë, rësë prisë që nga bukur shumë kur komunikoke me gjithë qytetarët në çdo qytet të Shqipërisë. Më duket se gocat tona e lartë, stafi joni, në këtë moment janë duke luajtur me batutën e filmit. Me telefonatën e radhës. Tak, të dashurmish ka dalë një regji tjetër ande. Presim telefonatën e radhës, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Armand. Si jeni? Mirë, faleminderit, po ju? Jemi mirë, ke përgatitur një batutë për ne sot, apo? Jo. Jo, sot që nge thjeshtë. Jo, s'ka përgatit halat me patut për ju. Po kemi përgatit ne për ju, ama. Po. Dasa, me të ru për emision një rritë që të fillesh. Faleminderit shumë. Sa të vëmënd që më janë të lishikuesit. Sa po e the mur, e merë vesh e gjithë dunjaja. Po të shkujtove të. Nërë fjalla vë. Si? Nërë fjalla vë. E? Po pra, më falë. Si e fa të filmi, komisari të këtës, fjalla po në bashkë me erën, po në bashkë me erën i ikën. Exakt pra, po. Jo, më vjen që di me ty, se ti di e thej që jemi program me ndjeku në Shqipëri, ta një thua sa të vëmënd shumë, po normal zë të ndjekin a i shumë. Oke. Êshtë ja e vërteta. Oke, unë me si po presë që të njësë ermalja të programin të alëmandejë. Po jo, përja pas ka marë ti tjetër se kanë kur gjohet një film. Jo, jo, s'kemi në shikon. Dhe gjo mua, Dani, se sa uzura me arditin tërë ditën dje. Dani, pse nga këthem pram në atë bisedë? Jo... Se besha ka, nuk e bjezë vërtet. Arriti ka një program shumë të bugur, që e bon kur gjiroj një film, dhe është fantastik me rikëthimin e personajëve të vjetër analizë. Po. Programim duhet krejt ndryshe, do jetë një shëtitje në teren, në kinema, teksa shojmë një film në kinema, do t'i dedikuar komplet kinemas për të parë një program së bashku me personaj. Do t'a shifnim në momentin e parë që transmitohet emisioni, që është vërtet diçka e bugur dhe ndryshe nga Arditi. Ja, thash këto fjalë se mërzitit Arditi. Po, shumë mirë bërë që ja the, shumë mirë bërë, e shikon se si është dhunjaja, qëfar me ndonë, qëfar me ndime është ti në kokë, po ti mëre, se nga ty nuk e prisim, se na i fut djemë këshu në këtë... Vërbul. Me gjitha të ajo, qëfar duhet themë është që programi, të dyja programet, ma dje, ju më largë se sa djemë, unë jam rikëthyër në YouTube, për vetë faktë që unë ndjekë programin në transmitim direkt në Radio Televizionin Shqiptar. Një kënaqësi e madhe të ndjekësh programin Ardit Roshit, me ngjarjet historike të gjërimeve të filmave, me personazhet, me aktorët më të mirë shqiptar, që i mungojnë realisht, i mungojnë në skenës, i mungojnë në artit,
e, për çka kanë bërë edhe të na i risjellin prapë se jo. Mirë, do luajmë tani se u zgjatëm pak si tepër. Po, tjetër, se t'la ma kohë dhe tjetër. Hajde. Marina Ivanov, më falë një minutë i lutem. Kush jeni juve që më thërisni me këtë emër? Më pas keni harruar? Nuk këtë cënimi. Pas kërkëshit të harruar? Vallë? Këtë cënimi pra, am dhe gjatë. Urima! Shurin, gëzuar për ti në dëmin, dhe nga në ajer, ajer. Bravo! Pa qaruet me vepra, jo me ushtri, me skizomani jakshin bjellin lot të frik, po të situa me shumë njerës si une dhe ti, se kur thua të vërdet, po, të dëgjojmë. Nuk u prezentova, pa daj mbeta pakanonim. Nuk u prezentove? Gjithmona e bëng të pyrë. Okej, nuk do të lejojmë të prezentohesh fare, se nuk të njohim. Nuk e dim se ku shjeni. Po mirë, dëgjo, ti telefonon çdo ditë. Na bën kuit se ne çdo ditë. Çdo ditë sa herë mundesh. Edhe pasaj na pyetën fundore, e dini ju kush jemi ne? Jo, po juve, dini kush jemi ne? Po. Gjela anonim thon. Po. Anonim. Unë më dëgjo. Jo vetëm ne, po unë do të pyes telefonatën e radhës se kush je ti dhe të thoj emrin. Se si emrin. Edhe do të tregoj. Të kanë njohur edhe nga zëri të gjithë. Miku im, respekte. Faleminderit shumë. Bardhyl. Kurrë Valponas. Je një yll. Faleminderit. Mirë pamshim. Të zgjarrit prandaj ta një. Faleminderit. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Tek film, RTS film. Aja. Oh. Aja. Aja. Tani. Ne gjithmonë të dy debatojmë. Po. Ti thua mua, po që do rogën normal, unë them dëgjo, moj vajzë. Separat në jetë janë të rëndësishme, po që do ti prapë. Kalon muaj, ngelesh pa rogë, merë telefon. Ore, do ti që kështë të drejti prapë. Më, të rëgoj pak se erë të shkruaj. 6 erë në ditë. Kur marojnë, si puna ime, që 6... Nuk e di dashur miq nëse edhe ju, po unë 5 ditët e fundit të muajt bën filozof për paranë. Të më dëgjosh mua tek sa flas sikur se et paraja 5 ditët e fundit të muajt. 5 ditë? Nga mesi muajt. Thua ç'është ky që pas ka mbaruar kaq shumë universitete vetëm për të kursyer paranë. Ana e ka vjedhur paraja lumturin. Ju si mendoni? Se Bona e di që mendon se paraja na ka vjedhur vetëm lumturin. Po shumë gjëra tjera. Ermal Vaka vjen në këtë çast. Me pyetjet për qytetarët. Mirëmëngjes Shqipëri, sot kemi dalë të pyesim qytetarët, a na ka vjedhur paraja lumturinë, le të ndjekim përgjigjet e tyre. Po. Se mendon që po? Sepse paraja është maskaraja. Është maskaraja, po të themon, se paraja i tërboj njerëzit, sepse kur ke dëshirë të kish pak para, punon dhe je i lumëtur, kur do shumë para, je i pangopur, kaq. Në fakt, të regojnë të moshuarit që në kote tyre kanë qenë shumë të varfër, po kishin shumë dashurimi disë njerët tjetërit. Kishin lumëturi se ishin njerëzit shumë të mirë, sot nuk të jep njeri as edhe një borgjë, edhe kur kanë halë nuk duan t'japin, sepse do paran vetëm për vetën e ti. E do, se unë marrë një shtëpi, pëse të t'ja pëtu 20.000 euro? Të shi pa lek, pa pare, pa euro, mërë si dush, do nuk... Njeri unë nuk është i lundër, është gjithmonë në stres, në halë. Por ajo vjen gjithmonë vetëm me punë, duhet njeri u t'a gjejë vetëm. Po në rrasë ku njeri u ka dhe para dhe lek, a është t'i lundër, thua? Shukar, lumëturia është në rratë parë dhe njëri u vetë, si i kuptonë gjërat. Donë, ajo punë fillon që nga familia, kur i me fëmi, në barbajtën e familjet, me fëmit në familje, dhe mendojmë që njerëzit duhet të mendojnë, duke fillu nga përindet edhe vetë fëmit kur rritën, që të
jenë të aftë, pasi marrojnë shkollën, duhet të dinë se ku i japi më shumë vetes edhe shoqërisë në ndërkohë. Dhe kjo është lumturia, kur njeriu punon, nxjerr një lek që edhe t'jetoj, po edhe kur ka në halë në dëshirë, e ka mundësim pasaj që t'investoj për veten e vetë. Paraja lumturin? Po. Po edhe po, se vecim pas para se lumturin. Se mendon që ne e ka vjetër? Po në është që unë shumë hollësisht dita shpjegoj. Për shembull, okej, në kohën tuaj njerëzit ishin shumë të varfër, po kishin shumë dashuri. Po, shumë dashuri, me shoqëri e kalonim çdo gjë. Sot ka shumë mirëqenje, po nuk është ajo dashuri. Janë e gërsuar. Janë e gërsuar njerëzit, është bërë shpirti para. Duam vetëm lekët, domethënë. Lekët s'ka. Jo, lumturia fitohet me punë, me djesh, me gjithë të mirat. Nuk ne ka vjedhur paraja, thonë? Jo. Po të desha unë shumë mes paraja. Ja ta themu. Të moshuarit na thonë që në kohën tonë ishim shumë të varfër, por ishim shumë të lumtur me njëri tjetrin. Ndërsa sot është rritur goxha mirëqenja, por njerëzit nuk janë të lumtur dhe nuk shkojnë mirë. Cili është problemi? Unë për veten time kam të kundërt, unë të lumtur e kam duke respektuar shokun, mikun, kudo që është. Edhe atë që e kam këtu në Tiranë, po dhe atë që e kam në vend lindje në Fier. Po e ke vënë re që sot njerëzit nuk janë më aq të afërt sesa përpara 50 vitesh. Nuk shkojnë shumë tek njëri tjetri. Këtë e kanë më shumë ata dembelët, që nuk punojnë, shkryojnë të ardhura. Ndërsa unë dhe pse jam 68 vjeç, ekonomist në profesion financier, vazhdoj të punoj, kryoj të ardhura dhe nuk i harroj miqt dhe shokët pa i respektuar. Por pa tjetër, pareja të lumturon, po edhe të varfëron. Se kur flasim më të moshuarit, thonë që në kohët tona ka qenë thot shumë të varfër njerëzit, po ishin shumë të lumtur. Ndërsa sot kemi mirëqenje, po nuk kemi fare të lumtur. Çfarë ka ndodhur? Po unë mendoj se ata i kanë fare, se janë shtesa ndryshme të ato i kanë fare janë të lumtur, ata i s'kan fare, janë të lumtur. Po mirë, për shembull, në kohën tënde, njerëzit ishin shumë më të varfër se sot, por ishin të lumtur apo jo? Ndërsa sot kanë lek, kanë ushqime, i kanë gjitha, po sot nuk kanë aq të lumtur sa atëherë. Po se koha ka bërë punën e vet, ka evoluar koha, zhvilluar shumë edhe shkenca dhe arsimi, kultura, përgjësi dhe njerëzit e përgjësi pretendojnë dhe lëftojnë për një jetë më të mirë. Kjo është në zhvillim. Jo e në këtë periudhë dhe në të ardhmen, kjo do jetë, më mirë do bëhet. Se kam provuar të kemë shumë para, shu që nuk di, nëse në dishaj nuk të rëpëm. Se kemë provuar? Kemë shumë para. Shu që mendoj që nuk është paraja, është njëra se si e percepton jetën dhe njëriu. Qësë njëriu është i varë nga paraja, pasaj paraja bëdë të rejtu si jetës të ndë. Qësë njëriu është i varë nga personaliteti, karakteri ti, nuk të rejtu në paraja. Po si e shpjegon faktin që më përpara ka patur shumë lumturi dhe pse ishin të varë për goxha, krahasim me sot? Relativisht shumë lumturi, sepse njerëzit kanë qenë shumë lidhur me njëri tjetrin. Kanë qenë shumë pranë njëri tjetrit dhe gjitha ato hallet dhe problemet i gjithin në komunitetin e tyre të vogël, kurse sot bota është bërë e madhe. Hapësira kulturore njeriu është shumë e madhe, hapësira globale. Dhe njeriu tundohet nga shumë gjëra që shënojnë këtë hapësirë të madhe. Kjo është ajo që sot nuk na duket vetja të lumtur. Sepse njohim më shumë gjëra dhe sa më shumë gjëra të njohësh, do që të arrish gjitha si arrin dot dhe aty thyhet lumturia. Këto ishin dhe mendimet e qytetarëve nëse paraja na ka vjedhur lumturinë. Jemi rikthyer në studio, ku kemi dëgjuar me shumë vëmendje përgjigjet e qytetarëve dhe më pëlqyen as shumë. Janë nga zonja dhe zotrinë të cilët dha një përgjigje e cila kishte një mister dhe një mesazh shumë të fortë brenda. E kuptove ti? Kur bëhet fjalë për paratë, i dëshifroj mesazhet në sekonda. E di si doja të t'i ndaj aty unë këto. Dhe vetes time, 15 ditë që i parë. Ti ruajmë në hë. Jo, jo. Apo është tjetër ajo? 15% euro, 15% lek. Po.
në lek qëndrojmë, si lek. Leku është më, i fort tani. Ta forcojmë lekun. Ta forcojmë lekun tonë. 15 ditë që pare, disi jemi ne. Fluturojmë në ajër. 15 ditë që dytë, e fillojmë përpëlitemi këtë nga... 15 ditë që dytë, themi kur dele roga, mas 16 ditësh. Mirë mëngjes, të Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se u gjeta. Mirë se erdhët, si jeni? Mirë. Si e zyuar sot? Po, po më zo. Tani, kemi një sfidë e jashtëzakonshme ne me telefonuesit, sepse her-her i pyesim si quheni nga telefononi. Tani, kjo zëri juaj duhet të ndryshoni të qikë që mos të të njohim. Si ja bëjmë? E shë si qesh. E di pse qesh? Që ta kuptosh ti kush është? Çfarë kënaqësie do të kemi sot. Ne si shumë e madhe. Më duket se ndalove së folur. Çfarë ndodhi? Do të mos ta japësh më shumë material, ë? Iku! Jo, ku do shkoj? Si je sot? Mirë. Në vjen shumë mirë. Hajde të përqafoj pak. Hajde të përqafoj pak. Të ka thënë hajde se këtu mi gjë, nuk i ke shkuar. Lëre tani. Është... Nuk i ke shkuar. E po, sot kisha nevoj për përqafimin e ti, kështu që e mora. Po, çna thua ndonjë gjë? Mirë. Po ti do na thuash një gjë tjetër? Mirë, mirë, mirë. Kaq, nuk do që të... Do na ngresh pak humorin tani. Do që të mos prezantohet shumë. Për çfarë? Për çfarë? Për situatën në të cilën ndodhemi. Tani, që ke bërë këto ditë si ka shkuar jeta artistike? Se... Jo, unë... Dje, par dje dhe dje su kam djekur. Po? Dhe kam qenë, janë nga zhuar në një punë. Po? Dhe sot o mora. Po ke bërë gjënë më të mirë të mundë që më që ke ardhur sot? A do luajmë së bashku se? Se shumë i eshur sot. Shkojmë. Balur mua sot, heshtjen. Ajde, shkojmë. Po. Të na trashgohen e me Shqipëri të lirë. Hajde, këzuar. Zuar, mitro. Hajde, këzuar. Zuar. Mitro. Këshiltarët e gali. E pra. E putani. Nuk besoj se kishe shumë të vështirë. E ditë cila është pyetja ime radhës për ty. Do vazhdojmë pak. Griu. Hajde vazhdojmë bash. Pyetja ime radhës për ty është, cili është regjizori i këtij filmi? A regjizori nuk kujtohet. Se mban mend. Po më duket se është Viktor Qika. Po skenari të kujtohet? Jo. A skenari të kujtohet? Do falenderojmë shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit. Do të kënaqësi shumë. Në fakt, ne po t'japim batuta të tjera, jemi sigur që i gjenë gjitha. E... Liti të t'japim të tjera batuta? Të tjera batuta apo jo? A do që të japim një tjetër batutë, e gjendot? Po, njërë. Hajde njërë. Hajde, shojnë. Presim në stanë dhe tërbaqë. Do esë një tërna të gjitharini, s'ke një bërë. Si urdo. Tani nisëm, vdekje fashizë. Zëri popullit. Sa e letë. Kuja i gjeni këto, aman? Edhe kujtë. Të ludem shumë. Ha? Kur të vardhe një ditë. Jo, jo. A, pse unë gjithove? E bërë qëllimi. Mequa. E bërë qëllimisht? Jo. Jo, nuk është ajo, po a e tha qëllimisht që në këtë titull filme, apo... Falë, të bëjë një pyetje, po aktron, apo... Je i vërtet. Ja kur thejë tani. Malet me. Malet me blerim buluar, plot
Në bori, bum. Bum! Nga tarove, po s'ke faj se... Ishte i njëti aktor. Po? Prandaj, ja. Mirë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën. Faleminderit shumë shumë për pjesën e jona. Keni fituar një bilet çift ose një paketë familjare për të ndjekur filmin tuaj të preferuar në Cineplex, ta gëzoni. Faleminderit. Respekt dhe faleminderit shumë për telefonatën, kënaqësi që të kemi në program. Sigurisht kur jepni edhe më shumë pesh programi, sigurisht është rasti i telefonatës tuaj. Kënaqësi dhe ditë mbarë. Ne do të vijojmë një herë me një tjetër telefonat për të kuptuar se nga cili qytet jet telefonuesi ose telefonuesi radhës. Në këtë formë kuptojmë edhe nëse do të kenë një marrëdhënie të mirë me kinematografin shqiptar duke gjetur batutën e filmit apo jo. Ne japim edhe një këngë atyre. Edhe në një batutë të mirë. Me flamur. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Zgjohesh se shkoi ora 7:01 çerek. O gjumeshër. Të pëlqeu kjo fjala gjumeshër? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Jam tifoz i filmit në shqiptar. Po. Kam qesë të mësoj batutën e filmit. Nga po na telefononi para se të ta pyesim se jam shumë kurioz. Fruku Malesha. Nga Lezhë. Nga Lezhë. Do t'a gjesh, ha? Vaja. Shkojmë më njëherë, me këtë energji që keni, shkojmë më njëherë për të goditur në shenjë për batutën e filmit. Musha, a fitoj gjëmë e po me godit në shenjë? Oc, do fitosh të. Pa tjetër. Direkt. Haj. Shkojmë. Zere batutën njëherë, sa. Nuse! Lere të këndoj, duhet të këdhij dita. Pa. Pa. Ky është... Cili është? Kush e sodhi Dorentinën? Kush e sodhi Dorentinën? Po pse unë zitove ka shumë? Nga se ishte Gjeli duke... Ja, Gjeli. Mos fol pak lutem, nga lë pak të shiojmë Gjelin. Dorta. Ja. Ishte aktorja e Shkodrani, për asa është më dukë. Vjen Gjeli prap tani, 3, 2, 1, shkojmë ke Gjeli. Jo, po bëm pushim tani. Regjia, o regjia, ke Gjeli pra? Në qoni ke Gjeli? Nuk ashtë, ha? Shifë edhe njërë. Nuse, lere të këndoj, duhet të këdhij dita. A, ku këdhij një ditë? Ku shvazë një ditë, pa. Po, jo, tani, se nuk do marim në fjallin e parë dhe batutën të ta këthejmë si të filmi. Me gjitha të tërë, ne e dham dy erë me shpresën se ti do të kishe mundësi të rikujtoj e diqka. Të të ndimoj pak? Po, tani, ku banon? Lirë. Po, në qëfar zone? Po, në fshatat të rrë. Në fshatë. Dhe fshatë juaj. A ka një lumë aty që nuk shteron asë njerë? Ta besova. Kur shterën lumejtë? Më vjen mirë që ti ke je i mirë në poezi, se jep ato rimën si të duash. Tani, po, ajo është, po do e themi kështu, si që ka titullin e filmit. Lumi që nuk shteron, për të rritë në basmeja. Aja pra, lumi që nuk shteron. Po pra, urima. Pse thua lumen që shteroni, si e tha, nuk shteroni lumen kur. Jo, se që ta një mënyrë tjeder. Po, aji, e thota shtu për të nalën ne për të kuptu që e kuptoj. Që mos të thënë që ja e dëgjova. Ja e dëgjova dhe mamba, tani aji nuk kopion fjallë për fjallë. Ne të përshëndesim shumë dhe të falenderojmë shumë për telefonatën. E të urojmë një ditë më mbarësë. Falim diri. Respekte, mirë, rikim e njerë këtë telefonatën e radhës, shojmë ku do t'jemi në këtë qast, sepse na presin shumë telefonues, dhe sa më shumë ne zgjatemi, aq më shumë kritika marim nga shtëpia. Po ne, kur do luajmë? Urdhëro. Ja, tani. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Tan, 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 tan. Mirë mëngjesi.
kthem pas syrës. 0-22-25-69, numri telefonit është afishuar në ekran, ndërsa ju mund telefononi fare lehtë nga secili qytet, por edhe shtet i Bodës në këtë numër që është pikërisht në ekran, mjafton të vendosni numrin ashtu sikurse është. Kam dëgjuar dhe kam lexuar komente të shumta ditë e fundit që na kërkojnë nga Kosova nëpër komente, ju lutem si mund t'ju telefonojmë. Ja kështu, siç shihni numrin në ekran, vetëm telefononi dhe ne përgjigjemi. Mirëmëngjes. Numri joni telefoni 0-22-25-60-49. Jam e sigur që të gjithë ju tani më e keni të regjistruar në memorin tuaj dhe e dini kështu me sy mbyllur. 0-22. Gërije telefoni se okay. Po bje. Alo. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Mirë se erdha. Mirë se ju gjeta. Po si ja? Mirë fare. Po që pas ke një zë shumë të ëmbël, e di? Po. E di, ja? Më të ngutëro me Eva Alika në? Ja, ja, mas. Urdhëro? Eva Alika, thëtë. Po. Po bëmë batutën e filmi, dhe më thëna. Po, e shu tha, e më pas e zë të ëmë, për së ku shetë nga im planet tjetër. Zemër, po të kalojë rezartën. E, pra, ja. Mirë, më nga e në atë e këtë gjetë, jo. Po, që thua. Po, të trajë profesori aty. E di, e di që bëhet, apo jo? Ja. Me lapë se letë është shënim në këtu. Që kujtove ti se kalojnë gjërat ka që letë këtu? Do të të sjedhim në fakt atje në linë një dhurat të bukur për fund muaj. Si që i vete? Si që i vete the edhe rezartë me vete. Tak paketim atje, bukur kryqë. Më falë, tha si që i vete. Nuk na futin e në paket. E pra, pa mirë, se njëri u tani vlerëson disa aspekte. Të kë rezarta, e ke vë në rejtë që a vlerëson? Qëfar vlerëson të rezarta, më shumë të rafjallë? Parashikimin e motit. Pashë rezë. Si du dukë sot? Belisi, më fare. Belisi. Rezë gjithmonë shkëlqenë. Po, bona shkëlqenë. Bravo, bona. Falim derit, falim derit. A, bona komplimendit. Po. Të roni e të kujtoni babajnë, se të dhe gjohë. Falim derit, falim derit, falim derit shumë. Miguim, do të luem tani, ta provojmë njërë batutën e filmit. Ajde, mali, ajde. Ajde, shkoj njërë, se jemi që jemi. Shkojmë. Sa të thonë Sancho ti më birë? Se kam shokë Don Kishotin që luftojmë me mulit e erës. Zbri. Erës të kote fundit. Hën, gjeje, gjeje. Dy emra jemë. Mondi. O, Mondi. O, Diana. Nuk e gjendot. Se gjendot? Mali. O Mondi dhe Diana? Aha, me adhe qenin është, me Mondi. Bravo. Me këmë? Me qenin e Mondi, thot. Mondi kështë bler një qenë. Po, se pranon dhe mamaja. Urime! Urime, urime! Keni fituar! Urime! Të përshëndesim dhe të urojmë një ditë të bukur, sot. Ditë të bukur, ka lëpë shumë një dhe një. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit shumë për shkëlqyeshje. Kur jam në marsh na jap telefonin në numrin dhe ose vetëm na i mbyll. Moj marsi. Ja. Ja ku jemi, Piro, më ndiqni ku jemi, ja direkt, shënim. Shënim aty. Shënim. Por uni rast telefonin. Marsi. Po të sugjon dhe më mbyll. Hape. E po. Telefonin. Nuk ka faj marsi, nuk është se bën marsi, po di si është linja aty. Po jo më uni. Bam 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 bam. Ajo ja bonte alo alo. Ajo do të E shikon dhe tani që fa pikën. E di si është të sulmosh Marsin. Më thonjë za. Po tani. Si të sulmosh të madhin e të mëllejnë. Shteti. Oke, majtëm shënime. Prezerojmë këtë. Marsi është shumë ngërkuar dhe disa telefonata pret pa fund. Pa fund, pa fund, pa fund. Do që linja është ngërkuar, nuk do dhe asë njerë që të telefonit të mbyllet, se po të ishe mbyllur telefonit, nuk të ishe në studio. Se nuk i rëshet diçka Marsit, për këtë jemi pak po të sigur. Mirë! Përfundojmë këtu dhe rubrikën e telefonatëve, ndërsa të bëmi gati tani që nisim me njëherë me horoskopin. Do të shojmë qëfar parashikohet gjatë ditës e sot, në e pikërisht e mbi disa shënja të horoskopit. Por kërësisht, ato shënja të cilat janë shumë gjelozë, sikur se në këtë kategori mund të përfshihesh edhe ti për shkakun. Gjelozë the? Gjelozë. Toksike fare?
Por si duhet të kuptojmë ne për secilën shenjë? Më së miri është vetëm një individ që shpjegon gjithmonë, ka ndalë fjalë gjithandej që ai është më i miri në Shqipëri, dhe sigurisht ai vjen në programin më të mirë të mëngjesit. Ky Zgeni, që do vijë më herë pas siglës. Pse mos ta bëjmë Ky Zgeni këtu, se më pëlqen shumë për shkak. Po, pse jo? Ky Zgen. Sigla. Shkojmë, sigla. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zgen. Ndërkohë që ne bëhemi gati për të lidhur me Zgen Dautin, e cili do të vijë tek ne për të parashikuar 12 shenjat e zodiakut, se si do të jetë kjo ditë, e cila do të jenë ato konflikte që përmendi dhe Ermali, sa prej nesh janë toksik, më shumë se ç'duhet. A do kemi ndonjë çift që do ndahet, apo do kemi ndonjë raport, ose ndonjë miqësi të krisur? Se çka, se ç'kemi dëgjuar lart të poshtë, do të na sjellë Zgeni sot. Sa bukur e kemi si titull që ta shpjegojmë njëri mirë që afishojmë këtë moment edhe në ekran, të shohin si pron shenjat më xheloze të horoskopit. O Zgen, me zipo pres të mi shpjegosh të gjitha, se ka di cila është e bukur apo na, janë disa persona të cilët thonë që nuk jemi xheloz, unë xheloz. Unë xheloz. Toksik. Fare. Këtë është shef partneri, ju vetë se kuptoni veten. Mirëmëngjes Zgen. Do njërë dhe shoqëria. Dhe shoqëria. Mirë, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Ti e di aspektin ton teknik, ajrin që ketë koka toleroje pak, ule pa kamera më poshtë, se jemi të dy sot shumë mirë, se nga që ne qëndrojmë dhe këndë dyni preferuar, jemi këtu të qëndrojmë, se oqa duar dhe me ndovas i vura para kamerës. Duk është mirë. Jebi ritëm. Po mirë, tani, 2-3 regullime dhe i bëjmë. Se tek sa flasim për xhelozë. Sepse ne kibin më të madhe e kemi live, nuk e kemi virtualisht. Por gjithsesi e krijojmë një gjë të tillë, një connection. Si e zgjuar sot Zgen? Shumë mirë. Na vjen mirë. Tani, si na shohin ne, si pron apo? Si pron, si çmim, si arritje, si sukses. Në bazë të shenjës, bërë dhe aspekti. Jo po kohë kam zhjithur që të flasë për shenjat më gjeloze, me thëmë drejtën. Le të flasim sot. Gjeloze në faza ndoshta dhe ekstreme, disa e kanë në formë zilie, disa në formë kontrolimi, pra që se cili në formën e veta. Por që shenja parë që unë e mbaj si kryesore për gjelozi, për mu është demi. Demi sepse ka ndjesinë e posesivitetit dhe e shikon partnerin apo partnerin si një pron vetën. Dhe nuk dhe toleronte kursesi edhe detaje që mund t'jenë shumë të thjeshta, demi dhe i merë të si gjelozi. Që që janë gjelos të smurë, me të ndrejtën. Dhe debatit më shumë të që mund ndodhin në qitë me një dem janë për çështje gjelozie, dhe për çështje të posesivitetit. Pra nuk i pëlqen në asnjë moment i dalë situata jashtë kontrollit, apo partneri jashtë kontrollit, sepse do i duket sikur gjithë jeta po i shkon jashtë kontrollit. Kështu që për këtë arsye kam vendosur në vendin e parë për xhelozi, por pas menaxhimit shtum, edhe me shenjën e radhës që është akrepi. Po. Edhe akrepi ka një xhelozi të të mërshme dhe toksike, edhe është një shenjë që zjetë shumë në qitë dhe kryon shumë polemika në qitë vetëm për çështje xhelozis, sepse në momenti që ndihet i pasigur me partnerin apo partneren, akrepi ta nxjerr debatin në vende tjera. Nuk të del kur drejt për drejt që është treguar xheloz, po kapet me gjëra tjera dhe me detaje tjera, duke rënë rrotull. Akrepi është shenja numër një dhe që ka probleme me besimin. Pra nuk beson askënd, ka trauma, çdo gjë do e marri me të kundërtën dhe ka shumë pasiguri nëse fillon përfshihet të emocionalisht. Sepse është shenja më selektive për nxjerrë një person apo një partner dhe duhet nëse është shumë selektive duhet shumë besim dhe shumë kohë. Dhe gjë e ka dhe në shoqëri, jo vetëm në qitë. Kështu që këto janë dy shenjat kryesore që janë të mërshme për xhelozi. Këto janë ato dyja që thyen rekorde. Po, që sa e shohim kanë pasur traumat më të mëdha vetëm të xhelozisë.
Po mirë, Isgen, para se të kalosh ke shenjat tjetër, se më kuriozon diçka. Ndoshta ke një info dhe ose mund të kesh një këndvështrim interesant edhe ti. Çfarë i bën disa shenja ose një shenjë person të xhelozoj, të ndihet xheloz për shkakun në kufit, ne themi maksimal deri në limite. Pasiguria. Pasiguria. Është pasiguria dhe mungesa vetë besimit, mendoj. Se njëri që ka një munges të kësuave të besimi, do e di gjithë më vetet kërcënuar. Kështu që, jo shenjat, po të gjithë njëri, këtë janë dy faktor që i bëjt një gjelos në ekstrem. Dhe u mendoj që njerëzit që janë rahat me vetën dhe që kanë vetë besim, nuk i kanë shumë të probleme. Bukur? Po ashtu të dikojnë të traumat, pas të kjo vjen një eksperiencë. Qka ke kaluar në jetë? Okej. Po. U do shkojmë tani? Shenja e radhës është virgjëresha, që është shenjë shumë overthinker, pra mendon 100 skenare në kohë, kështu që për t'i dhënë qetësi virgjëreshës do ishte shenja tipike që do kërkon të lexonte edhe mesazhet në celular. Do të thotë në këto grada do donte të arrinte që të fitonte qetësi sepse nuk e bën dot vetëm dhe fiksohet dhe ngec në detaje. Dhe kjo e krijon lidhje pastaj shumë të dëmshme, shumë toksike dhe shumë vetëshkatruese mbi të gjitha. Sepse nëse do ndjen të pasigur çdo ditë, do kontrollonin çdo ditë. Dhe prap vështirë se do ndjeshin të qetë. Po ashtu edhe përcjapi. Pra përcjapi duke qenë se ecën pak në vjetrat, si shenjë tradicionale, kjo tradicionalja bërqapit i bën nga ata gjelozët dhe smurë të kohës lashtë, që edhe një mirëmëngjes, mirëmbrëma, në i herë i shkakton gjelozi bërqapit. Kështu që na pëlqen apo jo neve, vizhesha dhe bërqapi kanë disa probleme që ndë një herë në temi, i kemi komentuar këto shenja gjelozë me shaka që ku e kanë problemin. Psikologjikë. Çfarë nuk shkon? E kanë pak të skizofrenike këtë xhelozi. Okej, bukur. Bukur shumë. Hajde po. Le të quaj. Te cila shoj në këto momente për të parë? Do kaloj tek shenja radhës që është Luani. Te Luani. Gjithë syeve shënim. Luani mund ta ketë nga eksperienca, pra mund ta ketë se mund të ketë pasur pasoja në të kaluarën, dhe që e jep atë dhe ofron atë besimin shumë shpejt, pra tregohet në fillim një shenjë shumë naive, por nëse i ka kaluar 2-3 situata tradhtie apo shkelje të besimit apo pabesie, bëhen shumë kontrollues, të marrin me kamerë gjithë kohës, duan të dinë ku je, kërkojnë vende, kërkojnë ambienti ku ndodhesh. Do me thëmë, fillojnë, kontrollojnë nga të gjitha anët. Nga të mundë. Dhe ishen që edhe të të mbrojnë, po ka një problem pasaj që nuk duan që ti të kesh jetë sociale, nuk duan që ti të kesh shoqëri, nuk duan që ti të kesh të bësh me njerëz në punë, në ambientet e punës. Dhe më ndoj që bëhet shumë e dëmshme, si lloj xhelozie. Dhe më bëhet, e bën njëri unë asociali gjithë gjëja dhe nuk më ndoj se bëllë sens kjo gjë. Nuk besoj që futen në gjithë, se ju po flisit për Luanin, ndërko unë në punë rëthohem nga Luanët, ja ku e kam Luanin këtu. Po mirë, kërësisht në dashuri, thotë. Po mirë, dashuri e kemi parë ndë një foto të Ermalit ne me ndë një partnere, jo. Ja, nuk kemi parë. Pse nuk të Ermalit foto me partnere, pse nuk e ekspozon? Një foto unë me ndë një partnere, maksimumi me Dori si ndo të hetë foto. E di që fa ndodhë miku im nëse unë zirë në i foto, me ndoj një partnere? Kur dërë? Bëj shaka. Êshtë, mirë, mund të qëndroj kjo që thotë, relativisht, po mu me ndoj mëse te për mi, në këtë kontekst mund të jetë zjedhe personale, besoj për qështja. Si thosh... Po pra dhe u se kjo zjedhe personale, sepse e Luan me ndoj u, dhe sepse e gjeloz. Jo, nuk besoj se ka lidhe kjo gjelozia. Në rastin tim, pa tjetë, ti ke parashikimin tënë dhe flende për gjithësi, po. Por edhe mund të qëndroj. Ti e figurë publike dhe e din ti se çfarë do të ekspozosh. Ja, e ndreqi tani. E rregulloj. E rregulloj. Përdorim këtë situatë për të bërë pak shaka, po. Patjetër, patjetër që po. Figurat publike i duhet privatësia pak më shumë. Me vërtetë, se vërtetë.
Dhe nuk e di si harrova një shenjë, shenjë më të tmerrshme të xhelozisë që është dashi. Ha, çfarë ka dashi? Dashi është pro, nëse rrugët do kishin vetëm kamera sigurie, dashi do ishte aty për t'i parë, sepse dashi do të shohit çdo ambient ku ndodhesh. Dhe në mënyrë tipike kërkon foto të çfarë do lloj vendi, tavolina, ambienti dhomës që ti ndodhesh. A ba ba. Po. Dhe automatikisht për dashin, nëse ti nuk po flet me ata, nuk po bisedon me ata, automatikisht ti duke folur me dikë tjetër. Pra në këtë lloj sensi e ka xhelozinë dashin. Është shenjë agresive, kështu që debaton, acarohet dhe e merr çdo gjë personale dhe është shumë shenjë kompetitive, pra duke qenë se ka dhe shumë konkurencë, po? Gjithmonë do tentonin të ta vënin veten në krahasim me dikë tjetër. Dhe kjo sigurisht që shkakton toksicitet. Bukur. Tani kemi dhe disa shenja të tjera që e kanë pak më të zbutur. Për shembull, gaforia hyn tek shenja xheloze, por është një ato shenja që do shfrytëzonte, do të thënë, do shfrytëzonte xhelozinë për të debatuar dhe për të qartësuar veten apo pasigurinë të veta. Gaforët zakonisht zihen dhe zihen shumë, po nuk zihen për dikë tjetër. Zihen për vëmendjen që duan të marrin vetë. Pra, e ka pak më personale dhe më të privatizuar xhelozinë. Peshqit janë shumë xheloz të të mërshëm, për nuk e shprehin kur, sepse janë shumë shenjë introverte, nuk e shfaqin emocionet, dhe prandaj i mora njëra pas tjetrës, se janë të dyja shenja ujë që janë të mbyllur dhe më shumë kërkojnë vëmendje, lutën e vëmendja. Nuk merren me persona të tjerë, nuk përmendin njerëz të tjerë, nuk ndërhyjnë, nuk ndodh që të kenë pasur debate në palë të tjera. Dhe janë shenja që edhe nuk është se i ka traftuar njëri shumë, se duke qënë se po të meresh me ata, të bëjt vetë ata të fokusohesh të kata, pra të kërë gaforia dhe peshi. Kemi dhe peshoren. Peshoria është shenjë gjeloze, po kërësish do kishte shumë zili i të që ka më shumë suksese ata. Dhe nëse të shikojnë që ka persona më suksese, më me potencial, se ata automatikisht do e shikonin kërcënim në jetën e tyre, në partnerin apo partnerin e tyre. Gjithsesi, peshoret janë shumë shenjë paqësore, por nëse kalojnë xhelozi, bëhen shenja diktatoriale. Dhe mund të ndryshojnë gjuhën, mënyrën se si të sillen, mund të tregojnë shumë autoritare. Dhe kjo pasi bëhet e dukshme që peshoria po kalon xhelozi. Kemi dhe shenjën e fundit, që është dy shenjat e fundit, që janë binjakët. Po? Binjakët janë një shenjë që janë shumë hiperaktive dhe pa dyshim që xhelozinë kanë, por që kryesisht në fillim dhe gjithmonë të japin liri. Vetëm nëse shikojnë detaje dhe ngecin në për situata ku vjetër e një kërcënimi dukshëm, aty pas të do bëhen kontrolues nga gjitha anët, por binjakët nuk ta bën kur drejt për drejt kontrollimin, posesivitetin apo xhelozinë, sepse binjakët e kanë zakon që fusin njerëz, kontrollojnë nëpërmjet mjeteve të tjera rrethanore, të gjimojnë me makinë, marrin lajme nga të tjerët, pra gjithmonë përdorin mjete të ndryshme për të marrë vesh se ku jetë, çfarë po bën me këtë jetë. Edhe binjakët janë të parët që i zbulojnë dhe i kapin matrafit, edhe në të shumëtën e rasteve janë traftuar, dhe i kanë kapur vetë ma të pata. Kështu që janë stalker, pra, që edhe në zbulojnë rjetët sociale e gjëra tila, por që nuk janë, do të thënë, gjeloz po? Të drejt për drejt, apo nga ta skizofrenikët, do të thojnë. E qartë. Edhe shenja e fundit është ujori, që është një shenjë që është shumë pro liris edhe në atë botën e qetësinë e vet, por që nuk para është shumë xheloze, ama po xheloze do jetë shenja më toksike që do ta nxi jetën dhe do ta bëj të dalin nga hundët nëse po merresh me dikë tjetër. Pra më pak e do të bëj të pendohesh. E vërtet.
Atë që e thua, e thua, e këtë sakt. Atë që e keni, e keni, tjo. Atë që e keni, e keni. E vërtet, e vërtet. Izgen. Kur bëhemi në, ndrysho, ndrysho zonë ku je. Po, largohu nga vendi. Ndrysho qytet shtert. E, duhet të ikësh largë. Tani, mua më vjen aty shumë një pyetje të di nëse për shumë kanë një periudhë të caktuar kohore këto shenja, për shumë ti përmendën në fillim dy shenja kryesore, të cilat thej që okej, këto... Jo, janë 24-7 gjelozë, 4 hilë caktuar. E kuptova, pra nuk është e kemi vetëm në mars, thua, i kemi gjithë vitit pa pushim. Jo, si ishte, vetëm kyshe nuk ishte parashikim. Këto ishte tjesht disa fakte. Lëre, e kuptova. Do të kritikojnë pak, do thonë, se si gjithmonë, do thonë, jo, po s'ka mundësi, ne nuk jemi, por që është ta fjallia që thashe në fëndim që asje nuk e kuptojnë vetën, thua, s'ka mundësi, unë gjelos... Dërse që kanë arritur në të pikë sa e pranojnë dhe vetë. Ka nga ta, okej. Dhe e din që janë. Pas të e unë i përmënda të 12 shenjat, që do thotë që gjitha janë gjelose. Pas të e është i bën diferencën është loj i gjelozis që kryojnë, apo mënyra se si. Kështu që nuk ka kushta mohoj se është gjeloze apo gjeloze. Po të tërë nga pak, me sa duket janë, e dikush më shumë... Përdoa të ju rivutoj edhe një shenjë që nuk është gjeloze, se jam i sigur që do e komentojnë ku e lepë që se përmënde, është shigjetari. Shigjetari nuk e përmënde, se nuk është shenja që është shuajt për gjelozi. Nuk është gjeloze shigjetari, po shigjetari jonë valë, si është? Tani ka dhe nga ta shigjetarë që marrin gjëgjë personale, janë shumë të ndjeshëm edhe nëse nuk kanë komunikim të përditshëm, të vazhdueshëm dhe nuk e qetëson trurin, bëhen keq, bëhen shumë keq për vëmendje, ndonjëherë ndihen që nuk e duren dot vetmin, por që nëse nuk do kishin situata traumatike e gjëra tjera, do ishin shumë shenjë e qetë. Faktët nuk vuajnë nga pasigurit e mdhaja se kanë mjaftu shumë sedër. Bëjnë diferencë. Që të thëjnë që jo jam unë me i miri, por që e gjindë dhe ato hera herës për balë gjelozive, si do mos kur shohin që përmeresh me shëshëri shumë edhe ke shumë socializim, ose kur shohin që je i sukses shumë, aty fillon i kap diçka që s'kuptohet. Na i konfirmojnë që është e sakt. Faleminderit. Jeni shpallu fitues. Faleminderit. Për gjelozin tuaj. Zien, të falenderojmë shumë për sot edhe të urojmë një ditë mbarë. Gjithashtu ju falenderoj edhe një ditë sa më të mbarë. Faleminderit shumë, Zgen, për çka përsole në Mirë Mëngjes Shqipëri, parashikimin për 12 shenjat e zodiakut edhe karakteristikat e për gjelozit, ku kush është më shumë gjeloz, kush është më shumë toksike, kush toleron më shumë edhe kush nuk toleron, të gjitha këto i përsoli Zgen Dauti në rubrikën e horoskopit. Me gjitha të, mos u shqetësoni, miq, fare, me qetësi, të gjithë ndjemi nga pak gjeloz dhe nga pak toksik në jetë. Është e pa shmang shpelere, që do thonë, po si ka mundësi, jo, ne, nuk kemi ashtë. Unë jam gjeloz edhe në shoqëri, ja. Imagino në raport. Urdhëroni. Tani, me gjithë se bëjmë gjithë parashikimet për ditën e sotën, për të parë se si kanë qenë situatat, është të rëndësishme shumë të kuptojmë edhe si është trafiku në kryeqytet. Se gjithë ata që du dalin nga shpia në këto momente, i zgjen koka, ku të kaloj, me gjithë trafikun në mëngjes, janë vonë, ta themi ne, po, këndin të preferuar tonin. Do bëjmë gati për të shkuar të këndi jonë, të tryeza jonë, aty ku do të përcjellim jo vetëm trafikun, por edhe diskutimet e shumta që do të kemi sot deri në orën 9:00, por për momentin shkojmë në një hapësirë të shkurtër muzikore dhe rikthehemi vetëm pas pak tek trafiku. Okej, jemi rikthyer në studio, ndërsa do të nisim njëherë me lajmet nga bota të këndin e preferuar për të dhënë informacionet e fundit, çfarë ka ndodhur gjatë 24 orëve të fundit, por në krau tjetër teksa përzgjedhim ndonjë lajm interesant, kuriozitet dhe informacione të cilat vlejmë për të diskutuar. Do, shkojmë tani më njëherë të këndi i lajmeve nga bota, sepse është këndi Ermalit i preferuar, vetëm të shikoni se si shkon, duke valëzuar. Nuk e di dohet. Duke... Po nuk ta marim, jo, këndijot është aji. Doj që ta marësh? Ja. A dëshironi ju? Shka është e jodhja është e juaja? Zënjush me hidhi të martoheni me këndin tonë të preferuar dhe mos atratoni asinherë. Ecim, cilat e informacionet e fundit që ka ndodhë në botë, nërsta me qënë se koha është limituar gjatë ditë sotë, në dalin vedhëm tek një lajmë,
shumë i rëndësishëm dhe i dobishëm për të diskutuar dhe për të dhënë si informacion. Jemi te CNN, një ndër mediat më të mëdha botërore, sigurisht një tabloid fantastik për ta ndjekur dhe për të kuptuar se çfarë ndodh kudo në botë, fantastike për ta mbuluar gjithë botën me zhvillimet e fundit. Jemi në Instagram në faqen e tyre zyrtare CNN, shohim këtë foto së bashku. Nuk po lexoj anglisht, meqense pjesa më e madhe juaj dëshirojnë ta kuptojnë se çfarë do të thotë ky lajm, se sa të kemi një pasurim real të tij në gjuhën angleze. Pirja e 2 litrave ose më shumë në javë e pijeve të mbulsura artificialisht, ose e thënë ndryshe, pijeve me gaz, ekuivalenti një sode diete të ushqimit për shembull, së shpejt, pra një diete që ne përdorim duke përdorur në një formë edhe këto pijet me gaz, rrit rrezikun e një rrahjeje të parregullt të zemrës të quajtur fibrilacion atrial me 20% krahasuar me njerëzit që nuk pijnë asnjë. Ky është studimi i bërë. E thënë ndryshe, me pak fjalë, të gjithë personat të cilët konsumojnë pije me gaz, ka 20% më shumë mundësi rreziku për të patur rrahje më të larta të zemrës, për të patur takikardi, për të patur dhe probleme të shtuara në raporte me funksionimin normal të zemrës, por ju e dini tashmë, ky është studim që padyshim është bërë në mënyrë serioze, siç e pasuron edhe CNN-i, sepse është një ndër mediat më të rëndësishme dhe më serioze botërore, i referuar studimit, por edhe vetë nga përditshmëria jo, ne e dim që të konsumosh pije me gaz, jo vetëm që nuk na bën mirë për shëndetin, mund të ndihmojë në shtimin e peshë, por kryesisht ka të bëjë me rrahjet e zemrës, me problemet që sjell në raport me zemrën. Pirja e kafes së shumti, pijet me gaz, ato të cilat përmbajnë kafeinë, kështu që në këtë formë marrim këtë si formë gëshide, si formë informacioni që të na vlej për ta përdorur. Kolege, sa pije me gaz pi në ditë? Këto janë ato pije që ne fiksohemi shpeshherë për t'i pirë, për t'i konsumuar gjatë një vakti ose gjatë ditës. Megjithatë, un kam kohë që nuk i konsumoj, nuk ka kohë që nuk i pi për këtë arsye që të japin simptomat të rritjes së tensionit, të rritjes së zemrës, kështu që megjithatë kemi hequr dorë. Ti e tregon më së miri se ke elegancë që të karakterizon. Por kemi material shumë interesant që do na vi vetëm pas pak, ndërkohë që do të bëhemi gati të prezantohemi edhe me materialin vetëm pak sekonda më pas. Keni parasysh këtë këshill që sapo dham, referuar gjithmonë studimin. Nuk është diçka që po e themi sepse ashtu e mendojmë, por i referohemi studimit dhe bëni kujdes me shëndetin tuaj, që me siguri e keni konstatuar dhe kuptuar edhe vetë gjatë përditshmërisë tuaj. Ku do të shkojmë tashmë? Tani do të shkojmë në një material i përgatitur nga gazetarja Silvana Spaho nga Gjirokastra, kolegja jonë, e cila sjell në vëmendje, sjell në këtë material të përgatitur një jetë në skenë, rrëfim i radh i aktorit Nicola Lambro, i cili është një artist i jashtëzakonshëm. Për më tepër, le të njihemi më gjërë me materialin e përgatitur nga kolegja jonë. Rikthehemi në skenën që u rrite profesionalisht. Cilat ishin emocionet e para kur ti ngjite ato shkallët e podiumit? Çfarë të erdhi në mendje? Cili rol? Tati ti mua më 45 vjet, 47. 47 vjet mbrapa. Roli parë në teatr, në teatrin e Gjirokastrës, se unë, kur mbarova institutin, kishe një propozim që të më mbanin në Tiranë. Me gjithë se unë isha i fejuar dhe kisha bashkëshorten të fejuarën nga Tirana, unë isha betuar në vetë vete, dhe ju kisha dhënë dhe fjallën që dua të kthehem në teatrin e Gjirokastrës. Isha i studenti i parë, mbas Benardit, Bukoroshes, Baftiarit dhe Viktorit, po Viktori kishte ikur, mbas këtyre isha unë i pari që mbarova institutin dhe erdhën në teatr. Në fakt, sa mbarova institutin, më morën në kinostudio në filmin Shpërthimi.
shefim në naftën që jepet tani, por në atë periudhë ai u ndalua sepse u kap grupi e tradhtar i naftës edhe filmi u pezullua. Atje kam një rol kryesor, mi ta që një nga rolet e mija, dhe më thënë, që më pëlqen akoma shumë, sepse atje isha i ri, atje isha i fort. Edhe tregon një mosh, dhe më thënë, që kure shikoj, tani më duke çudi, jam unë aja po jo. Do të duhet, do të duhet, do të shkrijemi, do t'i kapim të qërë. Do t'i hamë, Gjergji. Pa tjetër. Do t'i hamë, kur t'i hamë, Shokullame. Se për pajisjet nuk përgjigjesh ti. E në kurisë të tjetërit pesha nuk dihet fare. E, në basë ati filmi, unë erdhën në teatr. Kur erdhën në teatr, teatri kishte filluar pregatitjet për festivalin e teatrove që do bëjnë Tiran. Rolet ishin të mbyllur, edhe unë s'kisha rol. Atëre, drejtoria vendosi që të më ikuadronte në estrad, të luaja në estrad sa të kthehej teatri, dhe rolet e para të mia janë në estrad. Atje luajta një djalë që dashuronte një vajzë, që na kapte ajo dashnoria ime, falë shoqja ime ngushtë, Krisanthi, na kaprin prindrit e asaj. Dhe në qëfë se babaj kundrështonte, Merjemi, aja ishte Rushdiu, Merjemi aprovonte. Edhe unë këthem edhe them, rofshin vjerat, plasi gazi. Mirë po, këte shfaqe në Laç, erdhën e pan prindrit e Arianës të fejuar stime. Edhe unë kur thash, rofshin vjerat, vjerit imi beti hatri. Kur vajtë në shpi, tha, fira unë, më tha mua, vjerat vetëm, tha, apo unë të ditë të gjirë jashtë. Me shakana atyrisht. Imi pak të Kariana. Po. Ti ishe, je minoritar. Si e priti familia e Arianës, dashurin e vajzës Tiranse me një minoritar? Babai saj, të dy prindrit ishin intelektual të shquar. Babai ishte pedagog në Institutin Bujqësor për Lulit, Skënder Rusi, një nga korifejt që ka bërë kryevepra. Një korifej i luleve që iku pa një buqet lule, sepse vdiq mbas viteve 90. Ata në fakt nuk e kishin problem. Por nuk donin që vajzët tyre të largohej, sepse ishte vajzë vetme. Aq më tepër babai i saj që e kishte, domethënë, jo idhull, siç e ka çdo prind, po ai ishte, kishte një dashuri angjëllore, një dashuri. Edhe kur e morën vesh që unë isha Gjirokastrit, si mamaja Gjirokastrit, në Bajet Bakiri, nga fisi Bakirat. Edhe i tha, ku do vesh më i korbi, tha, të lash dhoga gjithë ditën, se si qash të pinë Gjirokastrit. Jo, mama, i tha, jo, aje ka në apartament. E pjotën në vjerin, ku e fejo me vajzën? Në katakombe të Gjirokastrës. Me gjitha të, ata mu bënë prindër të dytë, njerës të mrekullushëm. Por në fillim, dakor, si shdo prind tani. Nuk ka prind sot që të thot do ketë kundrështit të ti në fillim. Pas taj fillon adhurimi. Që të pranon të ti ip të fjallën e ti, e para njerë duhet veja vetë. Të mos kisha shoqërusë, se shpërndaje vëmendja. E dyta, duhet t'i japja provim. Erdi dhe më mbajti 4 orë duke më pyetur. Cila ishte pyetja e parë që të bërë? Tani nuk e mbaj mend se ka kaluar 50 vjet, po që ndër të tëra ato që përse u lidhe me Arianën. Ishte mos ajo qëllimi që të rije në Tiranë? Ne i thash, jo, kini gabim. Unë kam vendosur të veten Gjirokastrë. Dhe me Arianën ne, për këtë kemi rënë dakord. Unë kam vendosur të veten Gjirokastrë.
Dragu. Si ishte jeta për Arianën kur erdhe të Gjirokastër? Lindën fëmijët? Shiko, Ariana këtu kishte vetëm kushërin të dytë, Maxi Bakirin edhe motrën e tij. Kur erdhi Ariana për të parë, ishte studente bile, dhe kur zbritëm rrugën, jo të varoshi këte, po atë të një vjetë jenë, dhe me thëmë të ambulancës që femine, sa ardhëm të kështëpia e Arsenaj, i mbeti taka. Shtemësuar. Pritëm unë edhe më të rajime, dhe kemi ngritur, Ariana e kemi zbritur kështu. Kur mbeti shtatë zënë, që të ngjiteshim lartë në pazar, unë i vija dorën mbrapa edhe shtyje. Edhe më thoshte, hecë, shtyje. Me gjitha të ega, Ariana jetoj 15 vjetë këtu dhe nuk e kishte problem, sepse ne ishim të lidhur me njëri tjetërin shumë, prindrit e mi e kanë dashur dhe ajo i kanë dashur, dhe besoj që kalua mirë, naturisht, duke marë parësysh që largësia dhe mungesa e prindërve ishte e dukshme. Por, ne më ndoshim që shpesh të venim në Tiranë. Si e ndau kohën Nikola Lambros mes teatrit dhe familjes? Kjo është një pyetje që ma bëjnë të gjithë, po nuk e di, në basi ju duket edhe që di. Shko, edhe shu Silvana, unë kam pasur dhe kam dy parime në jetë, kryesore. Familia dhe profesioni, profesioni dhe familia. Të janë si dy shina treni, që janë gjithmonë bashkë, po asë njerë nuk takohen. Në raset veçanta, se cila merë superfuqin e tjetërës. Për shumë, kur këtu në odha ajo lajmi madhështor që do mbyllej teatri, sepse erdhi ekonomi e tregut, kjo rëmuja, badërdia, e qeku të bardhe, dritave jeshile, e tërti e vërti, më falni për shprejnë, më në thanë bëni dokumentat se do delin në asistencë. Unë isha veti gjashtë. Ariana ishte instruktore në Pallatin e Pionerit, që në atë kohë ndryshimet, të gjitha ta që morën fuqin, e lakmonin si vënd. Se vërtet, ishte një vënd, shumë i mirë. Pa jo kishë maruar, unë, dhe më thënë, atë nuk e kë mori me hatër vënd, por kishte shkollë, ishte kishë maruar shkollën e kulturës. Dhe, thash, Ariana, këtu ka baruar unë që të presë asistencën, që nuk u dha kur, duhet t'iki, se kishte apër ku firi, atëre vinin lajme të lahtashme që në Greqi parat mblidhen me lopat. Po, me lopat. Dhe vërtet, ishte një gjithë që në qëfë se punoje 2-3 muaj dhe mirje 400.000 drami, 400.000 drami për Shqipërinë, atëre ishte të bleje gjusmën e 8 mesatorit. Ku kishi parë në edhe t'ilë. Pra, vendosa t'iki. Dhe me thënë, profesioni u lanë më një, dhe mori prioritet mbështetja për familjen. Vajta në Athinë. Vajta në Athinë, fillova punë si punëtor kravu, dhe pash një çfaqje të Lorkës, Matomeno Gamo, thote ajo, dhe me thënë, dasme për gjakur e Lorkës. Atë në të Qava. Sepse Qava dhe u trondita të iki apo të ri, të ri apo të iki. Mirë po, fuqia e familjës ishte me dhe më qëndrava. Dhe me thënë, në këtë moment, profesioni, vendosa të alë profesionin dhe të përkushtojnë familjës, dhe këj përkushtim, duke mos u marrë me profesionin, më kushtoj 10 vjetë. Kur kalove pikën e kalimit kufitar të KKB-s, çfarë pengu të ngeli pas Shqipërisë? Shko, unë kam thënë, ja, e them edhe me, si të thuash, me
me bindje, me krenari, me dashuri, un jam minoritar, nuk mund të mohoj originën time, sepse në damar të mi rrjet tja kiti. Po, jemi rikthyer në studio, ku era në këto momente shënon 7:40 minuta, më mëngjes të gjithë ata të cilët sapo janë zgjuar dhe janë duke ndjekur më mëngjes të Shqipërisë. Tani do të shkojmë në një tjetër temë të rëndësishme, në një tjetër temë shumë pikë të dobët që e kam unë. Kur flasim për ushtarakët dhe ish ushtarakët, është një kënaqësi e madhe për t'i sjellë në vëmendje e për t'i respektuar ashtu siç duhet. Flasim, a do të kthehet shërbimi detyrueshëm ushtarak? Për të diskutuar këtë në studio, kemi të ftuar Dilaver Goxhaj, ish kolonel, kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Tani, kjo është një temë e cila padyshim teksa ne shohim strishtin që kemi vendosur poshtë në ekran, do të kthehet shërbimi detyrueshëm ushtarak, një pjesë e mirë mund mendoj mos sërisht. Duke marrë parasysh situatën në cilën ndodhet në botë, por her pas here, ne ngrem edhe në pikpyetje sigurinë që vetë shteti ynë mund të ofrojë në raste konfliktuale. Megjithse, prej mos gaboj gati 14 vitesh, Shqipëria është pjesë e aleancës së NATO-s dhe për çdo lloj gjëje që mund ndodhë në territor, sigurisht e kemi mbrojtjen dhe reagimin e tyre. Në këndvështrimin tuaj, a e shihni të nevojshëm rikthimin e të kryer këtë procesi të ushtarak, po themi, siç ka qenë vite më parë. Të shërbimit detyrueshëm. Shërbimit detyrueshëm. Këtë vendim e ka marrë politika. Dhe kur politika e merr vendimin pa konsult, bën gabime. Shërbimi detyrueshëm ushtarak është i domosdoshëm për çdo popull, sidomos për ne popujt e vegjël. Që do thotë? Sepse shërbimi i detyrueshëm ushtarak ka shumë avantaje për shoqërinë. E para, bëhet njerëzit më të përgjeshëm për veten. Rritet vetbesimi në ushtri, rritet vetbesimi, do në besimi të forcat e tua. Bëhesh qytetar më i mirë dhe më me dije. Rritet ndjenja e kolektivitetit. Po të vijim dhe më rere sot, nuk gjenë dy të rinjë së bashku. Rritet aftësit për përdorim teknike dhe municion dhe armën. Rritet ndjenja e kombëtare, ndjenja e dashurisë. Rritet aftësit për punë në grupë. Rritet dashuria për shokun, sepse është jetë kolektive. Mos harrojmë një që sot neve mirëqenien kemi dallime në shoqëri, në mirëqenie midis familjeve. Gjë që vihet të re, këtë diferencim edhe në përshkolla. Fëmija i të pasurit, i të kapardisët ati, kurse në ushtri janë gjithë të barabartë. Do ha njësoj, do flet njësoj, do sillet njësoj. Kështu që ka vetëm të mira. Nuk ka asnjë të keqe. Në këtë kontekst social edhe le themi krijimi të karakterit për të përshtatur në shumë dimensione, sikurse ju e thatë, është një këndvështrim dhe mund të jetë po bie dakord që është i domosdoshëm. Në raport me sigurinë në vend duhet që të kemi edhe shtim të forca ose gatishmëri në këtë rast, edhe në kontekstin tjetër do ta shohim. Ato që rreshtova pak më para ndikoi në këtë që thoni juve. Se bësh shqiptar i plot. S'të mungon asgjë për të qenë shqiptar. Dhe duke dashur atë dhe unë më shumë, sakrifikon nesër më shumë për atë dhe unë. Dhe shumë, po thuaj se shumica shteteve kanë shërbimin detyrueshëm ushtarak, sidomos shtetet e vegjël. Dhe është e nevojshme, shumë e nevojshme është. Çdo gjë ka një fillim dhe një mbarim. Përveç njerëzimit, çdo gjë ndryshon. Neve kemi qenë, ishte dyta herë që bëjmë pjesë në pakte ushtarake. Kemi qenë dikur në paktin e traktatit të Varshavës,
Ta shqiremi në paktin e Atlantikut. Natës. Dhe, kur u detyruam të largoheshim nga pakti, i parë, i dhamë rëndësit të madhe mbrojtjes. Pse i dhamë rëndësit të madhe mbrojtjes? Ate ishim në periudhën e luftës së ftohtë. Dhe pritej sulmi nga shtetet që kanë pretendime territoriale ndaj nesh nga minuti në minutë. Dhe për ta përballuar atë luftë u vendos një lloj strategjie e tillë që vetëm ashtu mund ne të ruanim pavarësinë. Cila që strategjia? Të mbështetemi totalisht në forcat tona. Dhe lufta të bëj jo ushtria me ushtri. Po populli shqiptar me çdo ushtri dhe luftonte. Por të sulmosh një shtet ku merr pjesë i gjithë populli, është vështirë ta pushosh. Dhe për këtë puna e parë që morëm në atë periudhë ishte mos të boshatiset fshati. Si që është boshatisë ashti, që ka gjithë Shqipëria ka Tiranë. Nuk kalon do të rrugë se janë parkimi makinave njërë, jo të kalim për parkimi makinave. Dhe zhbëri qëteti, kryoj vënde pune në fshatë, hapi minjera, kryoj firma bujësore, firma blektorale, kooperativa, qoj spitali në fshatë, qoj mjekun, të gjithë dhe të mjekbe, qoj gjitha shkollat i qoj në fshatë. Dhe kështu që u barazua jeta në cinë qytetet në fshatë. Dhe nuk është populluar fshatë. Dhe nga 850.000 që ishim 25-ën, mbritëm 3 milion e gjusë. Të shi, po vemi atje ku kemi qenë 25. Pra, strategjinë duhet të bëj politika, por gjithmonë duhet të menduar dhe me specialistës. Pse i ka shokiria specialistës për të barë mendimin? Ka i vendim që është marë, është bërë nga politikanë tanë. Po kush janë politikanë tanë, do thonë jo? Deputetët. Me gjenjë një deputet që kemi ne tani në parlament ka bërë ushtrinë, a i zdi që është ushtria. Dhe ata bari vendime se ta kemi ushtria, mos kemi ushtria. Që të vështia. Njësë që kur mua të marrësh në mendimin të ashtë se të ndërtojmë filan kombinat. Zdi, zdi që të dhe punë. Ndo dhe kjo. Të jesh ustarake dhe të jesh edhe fëmija e një ish ustaraku, të kupton shumë mirë, kolonel, kur flisni, edhe mënyrën se si ju e keni përshkruar më së miri dhe edhe hapjën e bisedës tonë. Një njëri me shumë vlera, stoik, që e do shumë atë dhehun, edhe shumë profesionin, sepse besoj që edhe detyrimi ushtarak kthehet një lloj profesioni që e të shoqëron gjithë jetën një ushtarak. Nëse do të rikthehesh, shërbimi ushtarak, a do të ishte kosto për qeverin, për shqiptarët? Pa tjetër. Se do shtot numëri i njerëzve që do shërbejnë, po do paguhen, do ushqehen, do vishen, do bathin, po do duhen investime për kazermat ku do venë. Këto investime do t'jenë për ushqim, për veshmbathje, për gjithë, për jetë normale, për aktivitete më ndryshme. Këtu duhet një studim. Këtu duhet pa tjetër një studim bashkë politika me ushtarak. Dhe një kohësisht edhe me partnerët tanë që kemi strategikë, sidomos me NATO. Se duhet parë, tani, kjeveria ankohet se nuk vete njeri vulletar ushtar me pagë. Mirë po, vetë kjeveria, këta politikanët ka bërë një liqe, i thomi për së prapë, thimeve. Pse? E ka vënë që deri 27 vjetë që ti marri këta ushtar berogë. Edhe mbi një 70 gjatë. Do me thënë ata që janë një 69, zduhet venë, nuk duhet të mbrojnë atë dhe unë. Ata nuk quhen si mbrojtës. Dyta, deri sa kemi emigracion kajtë lartë, me një intensitet kajtë mafë, si mund të dëvesh një kufi norme deri 27 vjeqë, kur ushtrit e tjera që e kanë shërbimje ushtarak me vullnetar, me pages, e kanë deri në 50 vjeqë, deri në 52 vjeqë. Sepse ushtria ka vënde pune edhe për këto mosha. Nuk janë të gjithë, do vrapojnë.
Ushtria s'është një tjetër se një shtet brenda shtetit. Dhe i ka të gjitha vëllezër funksionarë që ka një shtet. Kështu që duhet të jetë të gjitha moshat. Tashti vinë vërdalë dhe thonë ta qëmë deri në 30 vjetë, që jo, mërë jo. Duhet të arrisin moshën. Tjetër, që merën me gjatësin të që, me gjatësin. E fryën njërë. A ti që është një, 50, i thua ti se për atë dheunë. Në më dhe ta që të atrasim. është praj një fyërje që i bëhet brezave. Bëhet fyërje që të arë, ndjen fyërje që të arë, ndjen fyërje. Po, kolonel, ju thatë që duhet dhe shumë e rëndësishme, shumë e nevojshme. Mirë po, është diskutuar së fundmi, ndoshta në kuadrët e informacioneve, të diskutimeve, si e mendoni ju do të bëhet, shifni diçka të bëshme, të vlefshme, të rikthyeshme, apo dhe kjo do të jetë në vërbullën e diskutimeve dhe të duhet të bëhet kjo, por të shifet ashtë një raporti edhe me volontar, po? Edhe me shërbim dhe të rushim, të kompensoj njëra tjetërën. Dhe mundësisht kjo kompensim të jetë që mos të rritë në ato për masa shpenzimet. E qartë. Sepse ushtari me pagesë, a i ka shpenzimin kostor më të lartë për rëmë, sepse përveç veshmbathjes dhe ushqimin që me harën repartë, a i merë dhe pak bujore, kurse ushtari shërbim dhe drushim, vetë se ha ushqimin dhe veshmbathje në zi djetë. Në qartë. Pra në duhet një, këtë raport duhet të bëjnë pa tjetër, duhet të studim serios. Për atë ditë është u inaugurua baza ushtarake e NATO-s në Kuqov, sa e rëndësishme është kjo për Shqiprinë, kolonel? A ishtë në Ajo është bazë logistike. Në shërbim të veprimtarisë dhe luftarake të aviacionit të NATO-s. Nuk është bazë luftarake që të kishte dhe avion pilot, sepse po të kje jona, po të kje në pashfizërim ne, do të hapnim shkoda aviacionit. Ne s'kemi pilota. Ku do i përgatisim pilota? Por është e mirë sepse ka një investim, do... Për shembull, ajo i do të vijë në ndim një shërbim edhe policimit ajror. Se aktualisht policimit ajror të Shqipërisë e bëjnë dy shtete që kanë pas dhe kanë pretendime ndaj nesh. Greqia dhe Italia. Greqia thot, gjysme Shqipërisë është imja. Italia thot, Vlora është imja. Edhe ata të shqina bëjnë sigurimin hapësirës ajrore. Kurse, ne po filluam të bëjmë sigurimin e hapësirës ajrore, fitojmë një lloj pavarësie, një lloj krenarie. Tani s'kemë as lloj krenarie. Kështu që është pozitive. Në gjithë aspektet, po ta shikojmë, është pozitive. Është pozitive. Por jo në ato përmasa që na thanë në ca fjalime që shpëtuam të ashtinë, do të përmysim botën. Pra nuk duhet parë në... Nuk duhet parë. Nuk duhet gjithë shumë e madhe, por është e mirë. Shumë e mirë. Alianca që është krijuar NATO, se që e njohur ndryshe, për vite sigur se thamë është dhe Shqipëria pjesë, rrezikon të shpërbohet nëse, për shumë, Trump rikthehet në pushtet si pas deklaratave ti të ka bërë, ose të taksohet në një formë më të shumë fishuar, që ndoshta disa shtete nuk e përballojnë dot. Marim në mënyrë apokaliptike, një rast nuk do ndodhë, nuk do të ekzistojmë në ato. Rizikohet Shqipëria për në një luftë të mundshme, ndoshta në konfliktet që kemi pasur ndër vite, dhe shka shojmë referuar dhe Kosovës, ju e ndjeni më shumë dhe kuptoni më tepër duke qënë ushtara, pra duke njohur më mirë këtë pjesë. Në këndvështrimin tuaj, si e komentoni? Pjetje vështirë është, po... Si që thamë kënë fillim, zogje ka një fillim e një fund. Në që se përsëritet shkrijet edhe NATO, si që shkrijet traktat i Varshavës, neve po të jemi si që jemi, dalim zbulua. Do tha ajo që tha dikur Miloševiqi, kur neve është kaluam në shërbimin si që jemi dhe si që, tha, unë e pushtoj Shqipërinë, tha, vetë me klubin e gjuhetarve. Dhe po të shkrijet NATO, dhe të nagji situatat si që jemi sot, valla i, Grekia, tanine, në jemi miqë me Greqinë, që jemi në pakt edhe kërkon në himara ishtimi, a thotë. Po si kur mos të kemi dhe më në bështete në aljatëme, gjdo ndodhi. E shpirët e pështirë. Shpirët e pështirë. I Zoti e nëzirë kalin nga balta. Do të jemi, pra ndaj thash kishë në fillim që rritet shërbim të tërishmë shtarak rëndinjë në komentare. Kurse
ndiki gjithë rinia. Ne pleqeria do amërim Shqibrin. Ka emocionove? Ju e ndjeni më së tepër, me kam shtëmjën. Shiko, unë pata fatin që isha në një luftë, reale. Vetëm të rinjë të bëni luftë. Se rinia nuk e ndjen rrezikun. Kurse ai prindi, mendon për fëmijën, mendon për shtëpinë. Prandaj, shërbimi detyrueshëm ushtarak është i detyrueshëm, është i nevojshëm. Mirë po, ky shërbimi detyrueshëm ushtarak, që mosha do bërë? Nga cila mosh deri në cil mosh? Se në qoftë se do jetë nga 18 deri në 30 vjeç, nga mbathën e ikën ai vetëm refugjat, edhe vjen 31 vjeç Shqipëri. Edhe kjo është rrezik vetëm. Po. Po. Dhe ne nuk e njohim korrupsionin, pa atëherë do filloj dhe korrupsioni. Se deri tani nuk e njohim, fat mirë, që se njohim. Po do filloj korrupsioni, do paguat para që mos vetë ushtaru. E do ikin, sepse kam dritare, kam der nga dal. Ikin refugjat. Po mirë, e kanë dhe shumë shtete, po e kanë dhe... E kanë, për shumë, dhe, Turqia ka deri moshën 50 vjetë, që ta kesh kryo se zbën shërbimin dhe të rrëshmë ushtarak. 29 vjetë që kjo se këthe në Turqia e do bëj një vit ushtarë. Pra, edhe ne duhet të arrisim për moshën, duhet menduar, në? Duhet menduar mirë për të bërë këtë ligjë. Ajo që thamë që fillim. Duhet menduar shumë mirë. Në mënyrë të tillë që edhe djemtë, edhe po, edhe zotrinë të cilët duan ta zgjedhin këtë shërbim ushtarak, ta zgjedhin me zemër, mos jetë i detyrueshëm kuptimin që duhet të shkosh me forcë ta bësh. Po prandaj deputet duhet zgjedh populli, jo partia. Mos i zgjedh kryetari i partisë, ti do bësh deputet, ja. Deputet do zgjedh populli që të jenë njerëzit më të mëshur duhet të jenë parlament. Ata kanë në dorë popullin. Shtetin e ka ndorë parlamenti. Vete 18 vjeç bësh deputet, 20 vjeç, 30 vjeç deputet, pa ti s'është, a i s'një jetë, a i s'një stit në interesa da dhellë, nuk i një fare. Dhe ku bëhet deputet, i duket vetja gjeninë, më, edhe i merë vendimin të këpë. Ishte super knajsi të të kishim sot, kolonel. Faleminderit shumë për faleminderit gjithë diskutimin. Për emocionet, faleminderit. Faleminderit juve. Që e doni këtë profesion dhe atdheun ka shumë sa që na shprehet dhe me anë të lodhëve emocioneve tuaja. Po unë e kam filluar karrierën që 14 vjeç. Se ne kishim shkollën e mesme ushtarak në Skënderbej. Ishte shkolla më e mirë që kishte Shqipëria. Ne ve merrnim pjesë në konkurset kombëtare, po jashtë në vlerësimit. Mm. Se ishim është absolut. Ishte shkolla absolut. Prandaj dhe e ndjeni kaq shumë edhe sa të sa. Mirë, të falenderojmë. Na duhet të shkojmë te edicioni informativ. Se jemi tepër vonë. Në limitet të kohës shkojmë tek edicioni lajmeve dhe ne vazhdojmë qëndrojmë me kolonelin në studio e të vazhdojmë bisedën tonë. Jam vetëm unë, por nuk do të jem vetëm se studia jonë është zbukuruar me lule. Faleminderit shumë. Ke plas shpirtin, ke 6 muaj, po. Apo sa ke 5 muaj gjysmë, ku janë lulet, ku janë lulet? Ja, urdhëro. Ka ardhur rreth të shëm, po ta soll aty. Ekzosh. Arti luleve, arti luleve bën këtë mrekulli në rrjetet e televizionit shqiptar ku na ka dhuruar këtë buqet, jo buqet po. Kjo është një vazo në fakt e punuar në mënyrë artizanale. Po, me shumë dashuri. Të kuptosh që unë kur marr dhurata për ty, i marr të dedikuara. Me shumë punë për kushtim edhe që dali në këtë formë që tjetë, dhe kjo nuk është vetëm për një javë, as për një muaj. Këtë ta mbash gjithë jetën tënde. Po, po kështu është kur ti para meje takove Betin, edhe i zgjidhe këto halle more Ermal, po tani që e takova dhe unë, nuk të lëshoj më Betin. Do bëj vetëm porosi për të gjithë miqtë e mimi, keshat, mamin,
familjarët. Kështu që o, sa e mirë është Bedi, okay. Ku ne do ta prezantojmë vetëm pa humbur kohë, edhe për ju. Meqense jemi në prag festash, në çdo kohë, jo vetëm në prag festash, do të kemi vetëm një mundësi për të bërë lule kaq të bukura, për të ftuar, për të diskutuar në sakt në studio, kemi supermarketin ton Beti Gërdeci, e cila është sot me ne. Mirë mëngjes, mirë se keni ardhur. Kënaqësi t'ju kemi. Ndërsa ne mirë, do të kemi mundësinë. Do bëjmë pak gati sa të rregullojmë vazon me lule dhe jo vetëm dhe paksa e ndihmon Ermali me mikrofonin Beti. Se Ermali u emocionua për lulet. Po ma lër mua këtë kënaqësi më Ermal të emocionohem sot me këto lule të mrekullueshme që kemi në studion e Mirë Mëngjesit Shqipëri. E kemi nisur këtë pjesë të dytë, do flasim për artin e luleve, lulet dhuratat ideale për festat, për dy ditë kemi festat, 7 marsi, ku të gjitha mësueset tona dhe të gjitha nëna tona, ku do që ndodhen, ku ne i përshëndesim në këtë momente, ne do të bëhemi gati për t'i bërë dhurata me dedikime të veçanta, por natyrisht nuk do mungojnë as lule. Të lutem ndalo se dua vetëm të flas për lule sot. Dua të shoh si punohet një buqet në studio, të mësoj dhe unë se marr vetëm kritika me këtë shpënd 6 muaj rresht. Tani fillojmë bisedën dashur miq. Kënaqësi mirëserë edhe një herë se sa të rregulloj mikrofonin. Faleminderit, kënaqësi është dhe imja që ndodhem sot. Jemi rregull regjia tani. Tani do na tregosh vetëm diçka. Së pari se do kemi kohë gjëra gjatë të diskutojmë. Cili është sekreti që shkëlqeni në këtë formë, me këto buqeta, me këto vazo? Si arrini të jetë vërtet diçka e veçantë? Besoj eksperienca është një po, një ndër shkaqet kryesore është eksperienca e punës, domethënë. Pastaj edhe pasionin që e kam pas gjithmonë, dashuria që i jap për lulet gjithkohës. 10 vite eksperiencë, Beti, ëh? Po, 10 vite. 10 vite eksperiencë keni nisur në një moshë fare të vogël. Ju sot jeni vetëm 31 vjeç. Po, faktikisht unë jam nisur që në moshën 19-20 vjeç. Si çdo i ri që kishte nevojë për punësim, aty ndodhi gjithçka që isha me lulet, edhe aty ngela. Lulet po, si u gjënde mes luleve? Keni pasur një shtëpi me obor, me lulet, apo ku nisi lidhja? Lidhja me lule ka nisur që në moshë shumë të vogël, si që e përmendë dhe ti, dhe më thonë që jam rritur në një shtëpi të madhe me obor, edhe... Aty ishte pasioni parë. Pastaj edhe demonstrimi që bëhet në përdasma evente që doja që gjithmonë të kisha një gjë kryesore, dhe më thonë që të më pesonin ditën e veçantë të tyre, dhe ka qenë një ndër gjëra që unë kam pasë më shumë qef dhe dëshirë të bëja. Kjo ka qenë që më ka shtyrë, dhe më thonë, për të marrë dhe këtë hapë që kam nisër sot. Çka kemi vënë në re, është një faktor janë buqeta me lule që janë fantastike. E dyta, jo në paqëdhim unë e përmenda edhe për vazon, edhe këtë është një formë cilët ju e ofroni si shërbim. Thatë që gjithashtu edhe eventet, dasmat, të gjitha ato cilat janë të kësaj natyre. Nëse i kategorizojmë se cilën për tyre, çfarë shërbimesh konkrete i ofroni ju klientëve në biznesin tuaj? Duke qenë se kemi fare lehtë të aksesueshëm në zonën e Xhamlikut dhe diçka më bëri përshtypje. Jo më larg se para disa ditësh teksa kam marrë një dhuratë. Vjen keq që nuk është për ty, të kërkoj ndjesë për ty. Mbi të gjitha, pas kompozimit të bukur, në fund fare më tha transportin e keni falas. Tash si, edhe një herë e keq kuptova, apo jo, e keni falase. Tash këtu më keq çdo javë. Okay. Po, është vërtet. Faktikisht ne shërbim falas për çdo klient, sepse është në formë njëjë respekti, dhe më thënë që vine dyqanin tonë, pra mërësisht buqeta kompozime që ato duan të shpenzojnë, dhe më thënë të këneve, dhe këto e ofrojmë falas si shenjë respekti dhe mirënjohje, si shtë thash. Po, sepse kam përshtypjen që gjithë klientët ne mund të blejmë për shembull një buqetë me lule me një vlerë shumë të madhe, po kur na thonë që keni dhe transportin për të paguar, thua mos. Po këtë që desha. Po këtë që desha. Në këtë rast e kemi të zgjidhur. Në këtë rast e kemi gratis. Mirë, po flasim për lulet edhe vitet e fundit, ne kemi parë që ne shpenzojmë për lulet edhe të donim të dinim, Beti, cila ka qënë buqeta me vlerën më të madhe në dyqanin tuaj, që ju keni kompozuar? Unë kam kompozuar buqetën, kompozimin më sakt, mbi 5.000 trëndafila të kuqë. Mbi 5.000? Mbi 5.000 trëndafila të kuqë, është bërë dhuratë.
Për çfarë dhurata ka qenë? Për individ, për një person apo? Për një individ, ka qenë një person, 5000 trëndafila të kuq, dhuratë ditëlindje, domethënë e ka shkon. Kush e bëri këtë dhuratë? Një djalë nga Londra. Çuna dhe Londra. Çuna tre Londras. I përshëndesim. S'na bëre me turp tani. Më vjen turp që jam në këtë tavolinë. Deri në 5 trëndafila kam bërë 5000, miku im ç'më bëre. 5000 trëndafila. Shkon afërsisht diku te 10-15000 euro. 10-15000 euro. Mirë, me 5000 trëndafila prap me çmim të konsiderueshëm e paske. Po po. Edhe sepse ka qenë edhe një orar gjatë pune, mbi 6 orë, domethënë, duke e realizuar atë. Edhe çast. E po. Okej. Ermal, 15000 euro. Një buqet me lula, nuk e di domethënë. Nuk e di. Do kisha bërë dasmën. Tu kemi e buqet e cila po përgatitet në këtë momente, në biznesin tuaj me trëndafila. Duke të veçantë, unë do të të pyes diçka që besoj, nëse nuk e ke si pasion, është e vështirë të mbash një biznes të tjetë edhe aq më tepër pasaj ta zhvillosh, të ketë sukses, sepse edhe lulja do përkushtimin e vetë. Është ajo teoria që kemi thënë bonat me të ftuar që kemi patur në studio, që nëse ti e jep energji pozitive, gjithçka ndjehet edhe vlerësohet, qoftë në rast që është konkret që është bimshëm apo është lule. Po, unë jam e fiksuar mbas punës, domethënë. Rrin edhe me orë të tëra ka raste edhe 15 orë, 16 orë e përkushtuar aty. 15-16 orë është pa diskutueshme çdo ditë që e drejtoj aty dhe jam aq e fiksuar mbas asaj pune sa nuk e shikoj fare orën, domethënë. Futen në mëngjes dhe vetëm ku dal në dark. Do donim gjithashtu të dinim Beti në çfarë temperature i ruani lulet dhe si kujdeseni për ato që të zjaten, të zjasin shumë, mos thahen. Temperatura normale është 4-5 gradë, dhe më thonë që 3 e freskët që mos prishet. Pastaj për kujdesin e luleve është mirëmbajtja që është ujë që ndrohet, prerja që i bëhet gazë çdo ditë. Ashtu. Që të rrimë freskët edhe mos prishet kollaj. Çfarë lulesh kryesisht të gjende në biznesin tuaj? Sa dhojesh keni? Aty kam pafundsi lulesh, duke nisur nga trëndafili kuq që është breti luleve me ngjyra, me kolore, pastaj janë orkidet, janë tulipani, lulja e borës, sibidium, orientali, violat, janë ndë lulet që ecin më shumë, domethënë, për të gjitha eventet. Po, për të gjitha eventet. Tani nga mjeshtëria juaj e përditshme, ne duam atë mjeshtëri ta ktheni në studion ton tani. Duke punuar dhe duke na kompozuar një buqet shumë të bukur, besoj se do na aprish shefin sot ta bësh. Absolutisht, jo, është kënaqësi për mua ta bëj. Faleminderit, koha apo është për ju? Tashmë nëse doni ndihmë, mua më keni. Jo, s'ka problem. Se më akuzon gjithmonë kolegja Valbona, thotë je gjithmonë vetëm në fund për të shijuar procesin e gatimit ose në rastin konkret për ta marrë me vete. Të rast jemi të gatshëm. Okej, okay, faleminderit shumë. Okej. Okay. Pak më këtej personalisht që ti jesh në rregull këtu. Okej. Okay. Ndërkohë, faza e parë, si fillon e përgatitje, se çfarë merret? Unë sot kam menduar të përgatis një kompozim, për shembull me larmin ngjyrash, që kam, sepse kemi edhe festën 7 marsit për para, dhe duhet ta demonstroj edhe në pjesën e kolorit të ngjyrave, dhe më thënë. Në fillim mund të vendos disa gjethe palme, për të mbuluar edhe disa defekte të punës tonë këtu. Pra këto janë si gjithmonë vendosen gjethet të cilat është procesi i parë që bëhet. Procesi i parë që. Po. Pastaj këtë po e bëj si padosirës, kjo quhet oriental. Ka dhe aromë. Shumë njerëz e preferojnë në për evente ndryshme. Kryesisht në periudhë festash, për shembull për 7-8 Marsin, çfarë preferohet më së tepërmi? Larmin ngjyrash pafund, sidomos për 7-8 Marsin. Nuk është se ka për shkakun diçka që është identifikuese për këto festa. Trëndafili mbahet, domethënë, po unë zakonisht kam dëshirë të fus shumë kolore ngjyras që të dalit buqeta ose kompozimi diçka më pompoze, më e madhe, përveç trëndafilit. Jemi duke kompozuar buqetën me lule nga mjeshtëria e Betit, ku prej më shumë se 10 vitesh eksperiencë në botën e luleve, ku ajo ndodhet mes luleve, është rritur mes luleve dhe tani më e ka kthyer këtë pasion në profesionin e saj. Gjithë ata të cilët e kanë me dëshirë
le themi pasion të veçantë për të porositur buqeta lulesh ose për bërë surpriza, i gjeni tek Xhamlliku, te zona e Xhamllikut, ku padyshim Beti është atje sigurisht e tha më herët për afër 10 vitesh, ku mund të porosisni çfarë të keni ju dëshirë. Mbi të gjitha mos harroni asnjëherë që transporti në fund fare është falas dhe dërgon në çdo zero kosto. Jemi dhe afër festave 7-8 marsi, aty ku ne mendojmë gjithmonë për buqetën me lule që do t'ja durojmë nënës edhe mësuesit, kështu që është një mundësi e mirë për të bërë porosin tuaj te karti luleve, ndërkohë që siç e theksuam ndonjëherë, transporti është falas. Mjafton të bëni porosin dhe porosia juaj vjen më njëherë. Të pyesim sa kohë të merr zakonisht përgatitja e një buqete ose një kompozimi? Kjo vat në varsi që klientit e porosit, po nga eksperjenca ime punës, domethënë buqeta ose kompozimi nuk vonon më shumë se 5 minuta deri në 10 minuta. Do na falësh pak se ti je një lule që ngatarrohesh mes luleve. Faleminderit shumë. 5-10 minuta. Ta. Më shpejta që keni bërë ndonjëherë, besoj 3 minuta që mund ta kap. 3-4 minuta. Tak tak. Shpejt se na duhet se kemi urgjencë, nuk pret më. Sidomos te pjesa parkimit. Qëndroni vet aty thojse çdo ditë për të kujdesur? Jo, po thojse po çdo ditë aty. E pashmangshme. E pashmangshme sigurisht, ato ku jam në shtëpi mendja është aty gjithkohës. Mos më thuaj që edhe në ëndër të del ndonjëherë. Gjithmonë, sidomos tani në pragun e festave, domethënë që dua të jetë çdo gjë perfekte. Gjithkohës aty. Madje tani për 7-8 marsin deri në orët e parë të mëngjesit. Çfarë është aty? Ajo që keni tani trëndafili bardh? Kjo është trëndafil kolor. Kolor. Okay. Që është me dy ngjyra. Dhe jam meshkut që nuk marrin shumë mesh detaje miq. Në pak minuta dhe ne po shohim një buqet shumë të bukur, të kompozuar drejt për drejt nga Mirëmëngjesi Shqipëri, nga dora e artit e Betit. Jemi drejt përfundimit të kompozimit të realizuar nga Beti. Zakonisht në një kompozim, sa lloj lulesh vendosni? Si pas kjo... kërkesës, dakord, po për shumë në përgjithsi, sa shkon? Në përgjithsi, ka shumë klient që vendosin një lloj trëndafili, për shembull, sidomos meshkujt, okay. Që nuk është... Tu ku përfshihem dhe unë? Marin shumë vesh, do më thonë, ose më të bëjmë dhe sugjerime, po... Femrat zakonisht marrin më shumë me kolore ngjyra, kurse meshkujt një trëndafil të kuq ose disa trëndafila të kuq. sa thjesht. Janë më të menaxhueshëm shumë kollaj. Okay. Cila është ajo lule cila është më e vështira për të mbajtur, për të ruajtur në ambientin tuaj, që hasim vështirësi her pas here ndoshta në dëmtime ose është tulipani që tulipani. Është diçka që do pa kujdes, edhe peonja që është lule që reziston jo shumë. Ndërsa tjerat janë nga cila zonë Tiranës ju vinë më shpesh porosit? Nga të gjitha. Nga të gjitha. Nga të gjitha dhe nga rrethet. Edhe nga rrethet, po. Sa është numri porosive zakonisht që shkon në ditë? Nëse mund ta bësh për llogaritë. Minimalja 15 e sipër janë që porosisin. Domethënë që është një ditë e zakonshme. Pastaj ka dhe ato luhatet e veta që çdo biznes, po minimumi është 15 e lartë porosi që ne shërbim edhe keni klient edhe të pa klient përhershëm që janë të dyqanit edhe që kemi krijuar me ndër vite. Dhe cilët janë besnik. Patjetër. Mirë, jemi drejt përfundimit të buqetës tonë të realizuar në studio nga arti luleve nga Beti. Ermal shiko dhe mëso se kshu i dua buqetat me lula. Të lutem, Beti, nëse ke pa kohë, 15-16 orë të ditës se qëndron te biznesi, më dediko 30 minuta të vij çdo ditë të mësoj të bëj buqetat. Patjetër, është kënaqësi. E pa nga kamera tani. Jemi gati. Oh, sa e bukur të lumshin duar. Fantastike. Besoj që e meritoj Ermal, ma sill. Sigurisht është për ty, do ta sjell. Ah, okay. Do ta sjellësh vetë apo? Po, do ta sjell. Më lejo se ngeli duke më akuzuar gjithkohës, duket sikur ja bëra unë. Po, kështu bëjnë gjithë meshkujt. Një herë që e bëjnë, paktën mbajnë mend gjithjetër. Urdhëroj dashur. Oh, jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur. Super buqet me lula. Është momenti që momenti vajzave që bëjnë foto edhe e mbajnë. Ah, sa mirë. Fantastike, çfarë aroma. Dashur miq, më vjen keq për ju që nuk e nuhasi dot nga shtëpia, po ju e dini ku do të shkoni tek zona e Xhamllikut, atje u pret Beti me këtë tufë fantastike. Jam shumë e lumtur. Këtë kompozim.
E shumë të tjera. Të lumshin duart. Faleminderit shumë. Tani më, ja ku i ke dy klientët më të rinj. Shumë faleminderit, na jeni shumë e madhe edhe për mua. Që, një rrugë dy punë, kështu që na i morë kala nga brenda. Ju falenderoj. Dhe çse kemi kohën në dispozicion të fundit, një mesazh, çfarë do qoftë ke dëshirë për gjithë qytetarët, kryesisht e kam për ata meshkuj, të cilët nuk bëjnë asnjëherë dhurat buqeta me lule. Po kritikoj ashpër ama. Kritikat nuk është që i bëj shumë. Okay. Edhe në ditë të zakonshme, po do ishte mirë që me një lule ta zbukuronin ditën partnerës, gruas, nënës, dhe gjithë femrave shqiptare se po vjen edhe 7 marsi. Kjo është mesazhi dhe ju më presa dhe në dyqan. Faleminderit shumë, ja u tregua e butë, nuk u bëri shumë kritika. Jo, shumë. Atë se tani nëse që kemi e kemi. Nëse doni të surprizoni mësuesin dhe mësuesën me datën 7 mars, ka vetëm një zgjidhje që ne e demonstruam dhe live në Radio Televizionin Shqiptar në Mirëmëngjes Shqipëri nga dora e Betit, arti luleve. Këtu mund të bëni porosin tuaj, transporti është falas, e ndërkohë, kënaqësia që do jepni mësuesi do të jetë shumë e madhe. E nëse doni të surprizoni nënën, mjafton sërish të porosisni buqetën më të mirë dhe me aromën më të mirë që ekziston te karti i luleve. Që ta shijojmë bukur ashtu sikur se i ka hije, e japim një këngë fantastike tani. Ikim. Se nuk e di këto lulet ç'na bën na çon në një tjetër dimension. Faleminderit shumë për turatën, veti të lumshin duar. Ditë mbar. Ok, pas një kompozimi fantastik që patëm pak minuta më parë, jemi rikthyer në studio për të diskutuar për një temë shumë interesante, padyshim që lidhet me aspektin shëndetësor, si gjithmonë, cilat nuk mungojnë në programin tonë, që në këtë formë japin dhe këshillat dhe informacionet e nevojshme. Jemi në një temë delikate disi, por shumë të vlefshme. Rritet infertiliteti te meshkujt. Kemi të ftuar në studio ginekologen tonë, Elira Byluk Bashi, mirëmëngjes, kënaqësi. Mirëmëngjes, kënaqësi ime. Mirë se erdhët. Kjo është një fenomen i cili padyshim ka qenë ndër vite, por kohët e fundit duket sigur po e vërejmë më së tepërmi tek meshkujt. Që ta kemi më të qartë atë çfarë ndodh dhe ta diskutojmë në mënyrë të shteruar, së pari çfarë do të thotë ky proces? Pse ndodh? Atëherë, me termin infertilitet, pastaj ndajmë femërorin dhe mashkullorin më vete, pra në kompleksitet është pa aftësia e çiftit për të fekonduar, për të lindur fëmijë. Në qoftë se tentojmë për një periudhë 12 mujore, kur çifti, pra kur gruaja është poshtë 35 vjeçve, dhe në qoftë se tentojmë 6 muaj, kur gruaja është mbi 35 vjeç. Dhe normalisht, infertilitetet janë dy shkasore, pra kosa gjirat janë në çift, edhe infertiliteti ka dy lloj shkaqesh, janë femërore dhe mashkullore. 40% ja tashohet problemeve mashkullore, 40% pjesës femërore dhe 20% që janë me shkaqe të panjohura ose me shkaqe të përbashkëta. Ne po ndalojmë të infertiliteti mashkullor, i cili realisht është në një trend rritjeje. Një në 20 meshkuj kanë tendencën për të pasur numër të pak të spermatozoideve dhe lëvizjes, pra kanë oligoastenospermi, dhe fatkeqësisht një në 100 meshkuj është azototale, pra nuk kanë asnjë qelizë spermatike. Që do me thënë, posibiliteti për të bërë një proces natural të fekondimit është zero. Cilat janë në shkaqet kryesore që na çojnë deri në këtë pikë? Atëre rreziku të madh për meshkujt. Atëre normalisht është një gjë që shkaqet janë transportuese dhe prodhuese, sepse ka dy elemente. Elementi i parë është që sistemi riprodhues mashkullor duhet të prodhojë spermatozoidet. Dhe këto spermatozoide që janë prodhuar duhet të kalojnë nëpër kanalet spermatike dhe që normalisht të arrin të bëjnë fekondimin. Në qoftë se janë qirogjenez, pra kemi frenim të prodhimit të spermatozoideve, sigurisht mund të jenë sëmundjet e lindura genetike, mund të jenë problemet e kancerit të testikujve, apo radioterapive, apo kimioterapive që kanë përdorë meshkujt, se mos harëm një gjë, shytur dhe incidenca e kancerit të testikujve. Pra meshkujt dikur me ndoni se vetëm gratë mureshin nga kanceri gjirit, po ndërkaq edhe kancerit testeve, ecën paralelisht me incidencën. Ka një faktor që është... Do t'i diskutojmë dhe më mbrapa. Ndërkaq është janë shumë element të tjerë, prodhimi i spermës varet nga ngacmimi hormonal nga sistemi nervor qëndror. Pra, momenti që
hipofizi hipotalamus nuk japin ngacmimin e duhur në teste për të prodhuar spermatozoidet, sigurisht që normalisht i bie nuk kemi prodhim të spermës. Kjo është përsa e përket pjesës së frenimit të prodhimit. Ndërkaq, kemi dhe problemet të frenimit të kalushmëris, pra rrugët përçuese të kalimit të spermatozoideve janë të bllokuara. Dhe është ajo shpreha që thot populli, kisha damar të rrugët genitale, ja, është diagnoza e quajtur nga ne mjekët varikocela, zgjerimi i vazave të gjakut në kanalet spermatike. Gjithashtu janë rastet kur meshkujt vet kanë bërë vazektomi, siç bëjnë femrat mbyllje të kanaleve që mos të arrin shtatzanin. Është edhe një intervent që bëjnë meshkujt që nuk duan të riprodhohen dhe quhet vazektomi, pra mbyllim, po është edhe kjo. Ekziston në Shqipëri? Po e bën kushdo, është e drejta e gjithkujt nëse nuk do të riprodhohet. Kemi raste në Shqipëri që meshkujt e kërkojnë vetë, po ka raste që nuk duan të riprodhohen. Do të thonë, duan të kenë një seksualitet normal, duhet të jenë të mbrojtur dhe të jenë të sigurt që nuk do riprodhojnë në vazhdim dhe bëjnë vazektomi. Ndodh, nuk është ndonjë çudi e madhe. Jo, absolutisht, thjesht për ta trajtuar. Po, Evropa, Amerika e ka pasur rritur dëgjuar shumë këtë. E, është pak tabu, është për ju është nëse normale, nëse normale ashtu është, e vërtet është. Ndërkaq është pjesa e faktorëve të jashtëm të cilët mendohet dhe besohet që po ndikojnë në rritjen e numrit të mjeshkujve që kanë probleme në spermatogenezë. Nafta në produktet e naftës apo gjithë produktet plastike që po mendohet që po hyn në gjithë zinxhirin ushqimor që neve përdorim, mendohet që kanë efekte toksike dhe rëndojnë dhe frenojnë pjesën e spermatogenezës. Ndërka që është bërë trend pjesa e të qurit me muskuj dhe meshkujt marrin shumë steroide. Dhe çfarë ndodh nga marrja e steroideve? Sistemi nervor qendror kupton që ka shumë testosteron në tru edhe frenon prodhimin e testosteronit real që duam të ta prodhoj trupi për të nxitur pastaj prodhimin e spermatozoideve. Dhe kjo bën që të kemi frenim të spermatogenezës. Pra, jo gjithmonë një trup i bukur me muskuj shkojnë paralelisht me një spermatogenez normale. Që kështu kujdes meshkuj me marrjen e steroideve. Meshkuj që kanë probleme me diabetin dhe medikamente diabetogene prapërisin riskun për të ulur cilësin e spermës. Antihipertensivët gjithashtu ulin cilësin e spermës. Ok, mund të ndalemi në një kategori të caktuar ose një grup mosh të caktuar e cila ka më tepër rrezikshmëri ndaj infertilitetit? Apo mund të jo, nuk është, nuk ka një moshë të caktuar. Jo, një na vinë meshkujt të cilët në jetën e tyre bashkëshortore kanë tentuar të kenë fëmijë, kanë kaluar një vit apo dy vjet dhe ndërkaq bëhen më në fund e kuptojnë që kanë nevojë për të paraqitur tek mjeku. Dhe janë mosha mund të jenë dhe 25 vjeç, mund të jenë dhe 35 vjeç, mund të jenë dhe 50 vjeç, pra nuk ka të ndarë. Sigurisht me rritjen e moshës, pra sa më shumë kalojmë vitet dhe kur bëhet fjalë mbi 50 vjeç, bie pak aftësia fertilizuese tek meshkujt, por nuk është si tek femrat që në një moshë të caktuar kur hyn në menopauzë, ti nuk ke posibilitet të riprodhohesh si femër, meshkujt në çdo moshë kanë posibilitetin të bëjnë shtatzani. Pra arrin të fekondojnë. Thjesht rritet pak risku i ndryshimeve genetike dhe mund të kemi risk për të bërë fëmijë me anomali genetike, meqense ndryshon cilësia e spermës, por në asnjë moment meshkujt mund të themi pra, nëse ti ke lindur fertil dhe nuk e kaluar ndonjë sëmundshmëri, stili jot i jetës ka qenë normal, nuk e pasur ndonjë aksident të organeve genitale, nuk e pasur probleme të radiove apo të kimioterapive të organeve genitale, sigurisht i bie që nuk ka asnjë arsye që ty të frenoj të jesh riprodhues edhe 50 dhe 55 dhe 60 vjeç nuk të pengon asnjë gjë. Doktor Resha, kur një çift të has me këto probleme, brenda sa muajsh duhet të tentoj për të krijuar një fëmijë dhe të quhet infertil? Atër e thashtë në fillim të emisionit, pra në qofë se kalon një vit jetë seksuale aktive po, dhe nuk arjet shtatzania, atër e qifti i linë të drejta ta mendoj veten që janë shenjat e para të infertilitetit. Dhe kjo është indikacion që të paraqitet pran mjekut, androlog apo ginekolog për të vendosur kush janë shkaqet e fertilitetit, janë mashkullore apo femërore. Sepse në varësi të llojit dhe të patologjive që janë prezente, gjithkush do mjekohet për patologjinë e vet. Kategoritë të cilat ne na ndjekin sigurisht janë të shumta dhe i referohen të gjitha niveleve, qoftë arsimore, por edhe grup moshave të ndryshme. Mundësitë janë për rikuperim? Varet kush është origjina e
ulje së nivelit të spermatozoideve tek meshkujt, sepse e thamë, në qofë se janë të lindura, janë genetike, janë të absolutisht, po. Në qofë se janë intervente që janë bërë në testikuj, apo kemi kimja apo radio të testikujve, sigurisht janë të parikthyshme. Në qofë të se, varet nga medikamentet, sigurisht që ndryshimi marrjes medikamenteve, apo ndryshimi stilit të jetës, apo aktiviteti fizik, sigurisht që kthejnë në normalitet. Sigurisht 100% të, se mos mendojmë që je me një nivel shumë të ulët dhe ti do kthehesh, do ecësh, do bësh shtytje nga liçeni, do të kthehet spermatogeneza. Obeziteti gjithashtu është shkak madhor që të kesh probleme të spermatogenezës. Që kështu përdorimi steroideve 1 që e diskutova, obeziteti 2, antihipertensivët, antidiabetikët janë përgjegjës për ndryshime të analizës së spermës. Gjithashtu dua të theksoj a, që besohet faktor i lindur e thash është e lindur, mund të jetë faktor të lindur genetik, por këto bëjmë pjesë tek ato rastet që nuk është ajo përgjithshmëria, është numër i pakët. Besohet gjithashtu që edhe Wi-Fi që kemi në përshpi, valet wireless janë përgjegjëse sepse japin toksicitet të ambientit. Dhe pjesa tjetër çfarë u them meshkujve, mos e mbani telefonin në xhepin e pantallonave. Le ta shpjegoj. Sepse normalisht kjo ka ndikim direkt. Ka ndikim direkt sepse po, kush e dëgjon qesh, por nuk duhet ta mbajnë meshkujt telefonin në xhep. Është rrezikshme. Është rrezikshme sepse normalisht janë valët Wi-Fi, një valët elektromagnetike e para, e dyta emetohet edhe nxehtësi. Testikut testet që ju e dini besoj çfarë janë, është ka një temperaturë 2-3 gradë poshtë temperaturës së trupit. Dhe ato shërbejnë si frigorifer apo si vendi ku normalisht i mbajnë spermatozoidet në temperaturë dhe në gjendje normale. Nxehtësia që emetohet sigurisht që u bën dëm. Pra telefoni t'i jep nxehtësi. Përveç se nxehtësisë ka edhe këto valët elektromagnetike. Se mos haroj ta përshkruaj, edhe dushi me ujë të nxehtë është faktor i cili të ndikon në spermatogenezë. Pra stop steroidet, telefoni në xhep, jo. Dhe ndërkaq edhe dushi me ujë të nxehtë, jo. Po në plazh si t'ja bëjmë? Nuk duhet të ekspozohemi. Po në plazh nuk kemi gjithë jetën normale, po tani në plazh si magari të bëni plazh gjithë jetën, sa mirë do ishte të gjeni një alternativë. E pashë mbajtishin në normale të gjitha, po. Gazetar korrekt. Gjitha këto që i tha doktoresha. Jo, për të zbatuar se për të mbajtur. Në rastin tim konkret jemi mirë, nuk kemi probleme, po për gjithë ata që po na ndjekin. Ju e përmendëm pak më sipër që dhe sipas studimit, por edhe së konstatuar së fundi, kryesisht janë meshkujt që kanë një përqindje në rritje. Të njëjtit faktor mund të ndikojnë edhe tek vajzat apo ka faktorë të tjerë që sjellin një rast të gjashëm që nuk i jep mundësinë të. Atëre normalisht tek femrat funksionon ndryshe prodhimi i vezës. Në qoftë se tek meshkujt tham që fertilitetin e presim ta kemi në çdo periudhë të jetës. Tek femrat varet ajo lloja hormonale dhe varet ato rezervat vezoriale që kanë femrat. Sepse në qoftë se një femër ka një ciklin e vet menstrual dhe me kalimin e viteve këto menstruacione ikin dhe gruaja hyn në menopauzë, automatikisht i bie që mbaron aftësia e saj fertile. Pra një pacient e femër ka posibilitetin të ngeli shtatzan derisa ka cikl menstrual. Momentin që nuk ka cikl menstrual, sigurisht posibilitetet shkojnë drejt zeros. Vetëm në qoftë se pastaj bën stimulim të madh hormonal, merr vezë donatore, pra jo me vezë të veta, ndryshon komplet mënyra e të menduarit. Tek femrat kanë të bëjë problemet hormonale sigurisht, por pra ashtu si tek meshkujt që tham është procesi prodhimit dhe procesi transporti defektuos, pra o njëri o tjetri, edhe tek femrat është procesi prodhimit të vezës defektuos që ka të bëjë me disfunksionin hormonal, problemin e polikistozës vezoriale, pra këto mikroqistet në vezore, kistet vezoriale, fibroadenomat, mishat e huaj, dëmtimet e strukturës së traktit riprodhues, pra të mitrës në përgjithësi mund të japin problemet të fertilitetit. Kurse dhe problemet e përqimit, pra të transportit, janë ato tubat e falopit, kanalet që thonë gratë, mi janë të blokuara kanalet, është rruga transportuse midis vezës dhe pra, spermatozoidi kalon për të takuar vezën. Dhe sigurisht, kemi raste të shtuara, po? Vitet e fundit, me tubat e falopit të blokuara, sepse ajo që duhet të them, si për femrat dhe si për meshkujt,
është incidenca e rritur e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Dhe duta listoja dhe në faktorët infertilitetit mashkullor, që sigurisht ata shohet dhe të infertilitetit femëror, SST-t janë shkaktar të cilët japin probleme edhe në spermatogenez, edhe në blokimin e kanaleve spermatike, gjithashtu të njëjtin mekanizëm, kanë edhe blokimin e tubave të Fallopit dhe përjedhoi, sigurisht kemi infertilitet. Okay, nëse të gjitha këto që ju listuat pak më sipër, ne për shembull si gazetar deri diku nuk kishim informacionin e plot, tek masat çfarë ndodh? Mund të themi që janë të ndërgjegjësuar për të bërë kujdes në 2-3 faktorë dhe janë mjaftueshëm të informuar ose kanë dëshirën të informohen për çdo fazë të cilët kalojnë? Atëre pacientët vinë tek ne, momenti që tentojnë të ngelin shtatzan dhe nuk arrin shtatzanin. Në qoftë se nuk kanë hasur në pengesën e të ngelur shtatzan, nuk është se bëhet mbar asnjëra palë që të mendoj që mos kam ndonjë faktor riskant apo ndonjë faktor bashkëshoqërues që mund të më çojë mua nesër pas nesër në probleme të infertilitetit. Prandaj them që gjithmonë nëse kalon një periudhë 12 mujore, keni tentuar për shtatzani dhe nuk është arritur shtatzania, është momenti për të paraqitur përballë mjekut tuaj, për të marrë vesh shkaqet, janë femërore, maskullore apo janë të dyve së bashku. A është kushtueshme në rast se ne do të ndiqnim faktin që nuk mund të mbetemi shtatzën? A është e kushtueshme? Shiko, varet nga lloji i ekzaminimeve që normalisht ka nevojë të bësh. Në qoftë se vjen një çift për të bërë ekzaminime paraprake, tek mashkulli fillon thjesht me një spermogram, që nuk ka kosto. Ta garantoj që ka më pak kosto se një kafe dhe një whisky që e pin nëpër kafet e Tiranës çdo ditë. Ta garantoj këtë pjesë. Ndërkaq, në qoftë se spermograma ka probleme, atëre vazhdohet me meshkujt që mund të shoqërohet me një eko të testeve për të parë mos është problemi atyre kanaleve të bllokuara, dhe me një bilanc hormonal për të kuptuar se mos është frenimi i hormoneve që nuk ngacmojnë testet për të prodhuar testosteron dhe spermatozoide. Pra, normalisht, tek pjesa mashkullore nuk ka ndonjë kosto që të thuash wow. Të njëjtën gjë do të thosha edhe për pjesën femërore. Bëhet një ekografi e cila na tregon strukturën e mitrës dhe të vezoreve. Shikohet ovulacioni në ditën e 12 të ciklit, pjek apo nuk pjek vezë femra për të kuptuar që ka posibilitet për të qenë fertile, se mund të ndodhi. Që rezervat vezoriale të femrave të mbarojnë shumë herët. Pra, një femër mund të ketë cikël menstrual normal, por jo domosdoshmërisht prezenca e ciklit menstrual të garanton riprodhimin. Është një hormon që quhet antimullerian hormon dhe që është përgjegjës për rezervën vezoriale. Dhe në qoftë se ne shohim që pacientja nuk pjek vezë në ciklet të caktuara, na lind e drejta ta kërkojmë si analizë për të kuptuar. Nuk pjek vezë sepse normalisht nuk arrin hormonet të stimulojnë vezorat për ta pjekur vezën, apo nuk kemi më gjendje rezervë vezoriale. Pra si ta shpjegojmë që ta kuptojnë më mirë dhe për publikun? Po. Ne në gjenezën tonë kur jemi embrion dhe kur jemi bebe në barkun e nënave tona, pra ne femrat, po, në procesin e embriogenezës në vezore tona janë disa qeliza, janë 200-400 mijë qeliza të cilat janë para renset e prodhimit të atyre vezve të famshme kur neve jemi mature. Dhe normalisht një gocë bebe kur lind ka në vezoret e veta 200-400 mijë qeliza të gatshme që kur tjetë periuda riprodhimit t'i hedhin në xhiro që tjetë gati për t'u riprodhuar. Tani 200 mijë me 400 mijë është diferent shumë e madhe, varet kur mbarojnë të rezervra, pra në çdo muaj që normalisht menstruon dhe vjen cikli menstrual, hidhen të xhiro një numri i caktuar i këtyre vezëve. Dhe vjen një moment kur kalojnë vitet, mbarojnë të rezerva. Se kur është momenti që mbarojnë të rezerva, asnjëri nuk e di. Dhe pikërisht ky hormon i cili neve na jep informacionin, pra ne kemi posibilitetin e rezervave vezoriale apo jo. Kjo është një analizë. Pastaj shikojnë gjithë analizat e tjera hormonale për të kuptuar se si e marim ne nga cmimi nga sistemi nervor qëndror, nga hipofiza dhe hipotalamusi, për të prodhuar ato vezën nga vezore tona një herë në muaj që është rada dhe ciklit. E qartë.
teksa ju thatë më sipër që sigurisht pjesa më e madhe e tyre vjen teksa shohin që kanë probleme dhe nuk arrin dot që mbeti në 70. E shohin si tabu, ndoshta kjo i penalizon, i pengon paksa, ndoshta. Jo. Nuk e shohin si tabu. Thjesht vin të merakosura, sigurisht të parat vin femrat dhe kanë atë idenë që duhet problemi është i joni. Pra, është e çuditshme. Do të thonë të parat vrapojnë femrat. Ndërkaq un prandaj në krye të herës në emision thashë që shanset janë maskullore dhe femërore, 40% femra, 40% meshkujt. Pra posibiliteti është i dyanshëm. Atëherë, te doktori duhet të jenë të dy do të bëjnë ekzaminimet për kace. Nëse tek mashkulli është thjesht një analizë vetme, një spermogram, te femrat ka sigurisht më shumë ekzaminime. Pra është procedurë që nuk është se merr shumë kohë. Jo. Domethënë nëse fajsimi i femrës në këtë rast, me sa shof, është gjithmonë në ritëm, ose është ndosha pak neri që e fajson më tepër për mja, po? Sepse në konceptin mashkullor, është ideja që në qofë se ke muskuj, në qofë se ti arin të kesh jetë seksuale dhe arin të kryesh marrëdhënie, nuk ka asnjë arsye që ti mos të kesh spermatozoide, por nuk shkon paralelisht seksualiteti me prodhimin e spermatozoideve. Pra janë faktorë të tjerë që shkojnë. Ok. Po Ermal. Mirë, shkëputëm. Jo, nuk e humba, shkëputëm logjikën e pyetjes që i bëra se më mbivendose pyetjen. Në përfundim të saj, gjithë ata cilët hasin problematika të tilla dhe që padyshim kërkojnë që në një moment saktuar të marrin këshilla të shkojnë te mjeku, por ndoshta është mirë që një pjesë, jo ndoshta, por është padyshim mirë që një pjesë e madhe nuk ka probleme të tilla. Megjithatë, duhet edhe qytetarët normal të zakonshëm para se të shkojnë tek procesi i të planifikimit për të krijuar një familje të vinë të bëjnë kontroll dhe të marrin masat. Edhe kjo mund të bëhet paraprakisht, është e shpërbërueshme. Pa diskutim, domethënë ne rekomandojmë gjithmonë që çifti përpara se të vendosi të riprodhohet, të bëjë një sër ekzaminimesh, të cilat na japin informacion për mirëqenien në çift. Përjashtojmë ato problemet e infeksioze të traktit genital të cilat sigurisht do transmetohen dhe në shtatzani dhe rrisin rrisjet për të pashur problemet e aborteve apo të lindjeve parakohe. Gjithashtu është shumë mirë që çifti, pra për mashkullin, eliminojnë problemet e SST-ve dhe shikojmë dhe pjesën e spermatogenezës që është korekta apo jo, sepse mund të kemi dhe spermatozoide, por ato mund të kemë probleme të morfologjisë. Dhe i bie që koka apo bishti i spermatozoidit të kenë anomali dhe këto janë përgjese për anomalitë genetike që përcillen tek bebet e lindura. Që sigurisht një informacion mirë do bënte, sepse me pak suplemente të tipit zinc, vitamin C, DHA, omega 3 janë shumë elemente të cilët duke kështu si vitamina të zakonshme, por kanë efekte shumë pozitive në spermatogenezë dhe rritjen e cilësisë së spermatozoidit. Kurse për sa i përket pjesës së femrave, përveç SST-ve, do na duhet që të dimë një lloj informacioni për gjithë së mundshmëri që ka kaluar përpara se të riprodhohet, sepse shtatzania ka një gjë. Nxjerr në pa probleme që nuk i ke ditur asnjëherë dhe agravon problemet që i ke pasur. Dhe në qoftë se doktori ginekolog që do të ndjekë shtatzanin ka një informacion për patologjitë bashkëshoqëruese që ka pacientja përpara se të riprodhohet, sigurisht jep edhe masat, pra jep edhe medikamentet, jep edhe ato kriteret e ndjekjes dhe përcakton një lloj protokolli ndryshe nga një paciente që është e shëndetshme dhe nuk ka asnjë gjëje. Sepse në mentalitet është që për aq kohë sa jam gocë e re dhe unë mendoj të riprodhohem, nuk kam sëmundshmëri. Por sëmundja nuk nis nga zeroja. Pra, të gjithë diku kanë një gjë të vogël, të cilën nuk e kanë vënë në një moment të caktuar, që pastaj shtatzania e nxjerr në pa dhe e agravon. Mirë, ne jemi në fund të programit. Faleminderit shumë për të gjitha informacionet e nevojshme që përsolle sot tek na. Ishte kënaqësia ime. Kënaqësia ditën. Uroj sadopak të kemë për cilë informacione duhur, sidomos për meshkujt, me qënëse femrat janë pak më koherente me ndryshimet hormonale dhe me çrregullimet që mund të kenë, kurse meshkujt jo dhe aq. Dhe shpresoj sa do pak të kemi ndikuar. Kemi dhënë informacionin e duhur. Faleminderit doktor Esha. Në përfundim të dashur miq, gjithmonë meshkujt jemi problematik. Jo, nuk e thash këtë, po shumë të domosdoshëm. Faleminderit shumë, ditën e mbarë. Gjithashtu ditën e mbarë dhe juve. Mirë, ne kemi mbërritur në fund, ndërsa bashkë do të shihemi ditën e nesërme. Ju e dini të vetme këshilla që kemi është të qëndroni mirë dhe pozitiv. Deri atëherë, bashkë më nu pafshim.